shqiptar, rikthehet edhe Timo Gol për të përcjellë të gjitha informacionet dhe emocionet që pa diskutim të duron a biznet superiore. Kampion dimri është Partizani, sepse është skuadra kryeqyteta se ajo që udhëheq tabelën e klasifikimit, ndërkohë që në javën e 16 do të kemi përballje vërtet të forta. Tre prej tyre luhen ditën e sotme. Në orën 13 luhet Laçi Tirana dhe Bylis Kuksi, ndërkohë që në orën 16 luhet përballja mes Partizanit dhe Vllaznis. Do të flasim për këto sfida, sigurisht do të diskutojmë shumë gjëra, do të flasim për merkaton e janarit, për pushimin, se si ka ardhur te këto dy skuadra, do të flasim gjithashtu edhe për dy çmimet që Over Sport dhuron për muajin dhjetor, për çmimin e trajnerit më të mirë dhe lojtarit më të mirë për këtë muaj, pa diskutim që do të flasim gjithashtu edhe për lajmin më të bujshëm të momentit, do të flasim për kombëtaren shqiptare, për trajnerin e saj të ri, për brazilianin Silvinho. Për të gjitha këto do të kemë mundësi që të flasim me dy të ftuarit e mi, ndërkohë që pasi të diskutojmë gjitha për futbollin shqiptar, të marrim edhe deklaratat e trajnerëve, prononcimet e lojtarëve, në mbrëmje do të keni mundësi që të ndiqni edhe spektaklin e Serisa. Në 20:45 luhet super sfida mes Napolit dhe Juventusit. Dhe për të gjitha këto do të flas me dyshen fantastike të Tibo Golit, Ledio Panon dhe Andi Lilën. Një përshëndes të dyve. Besoj ju ka bërë mirë pushimi, apo jo? Faleminderit. Të karikuar Andi që t'ja nisim përsëri. Jo, është e njëjta gjë. Rifillojmë pas asaj ndalese që bëm me kampionatin botëror. Normalisht është kjo ndalesa e vitit të ri që ndodhet rëndom edhe në gjithë botën, jo vetëm kampionatin shqiptar. E nisim, shpresoj që i uroj shumë shëndet futbollistave dhe sa më shumë fair play në fushën e lojës. Sigurisht që është dita e parë sot edhe mbasi pushimi, siç e tha dhe Andi. Ndoshta edhe ne jemi më të kariku me gjërat që lexojmë, edhe me lëvizjet që ekipet kanë bërë. Ndoshta shohim një ndryshim në disa nga ekipet tona që luajnë për fitimin e titullit. Okej, mirë, do të përshëndes edhe dy kolegët, Gentian Alinani, i cili ndodhet në Laçë, dhe Kevi Sula, i cili ndodhet në Adush Muça. Ju përshëndes të dyve fillimisht, ndalem të ty Genti, si rinis kjo sfidë, një përballje shumë e fortë ajo mes Laçit dhe Tiranës. Po, përshëndetje, është e vërtet në fakt që ndeshjet mes Laçit dhe Tiranës kanë qenë gjithmonë ndeshjet luftuara. Laçi ka qenë një fushë e vështirë, jo vetëm për Bardhë Blut, por edhe për skuadrat e tjera të kampionatit shqiptar. Sigurisht që do të shërbej për të parë nëse Tirana do të lërë ato dy humbje radhazi që ka pasur në fundin e vitit 2022. Morali është i lartë te Bardhë Blut, megjithatë i tillë është edhe tek skuadra e Laçit. Tirana që vjen me një specifik sepse ka qenë në qendër të merkatos gjatë këtyre ditëve, ka bërë një nga goditjet më të bujshme ose le të themi dy goditje të bujshme, si në afrim ashtu edhe në largim. Regi Lushkja ka firmosur me Bardhë Blut, ndërkohë që Sherif Kallaku është larguar drejt skuadrës së Teutës. Tirana që është akoma në bisedime për të arritur edhe dy lojtarë të tjerë, një mbrojtës të djathtë dhe një sulmues, të cilin e konfirmoi edhe trajneri Shein konferencën për shtyp që pati përpara kësaj sfide, por është duke punuar paralelisht jo vetëm në fushë, edhe në merkato dhe në zyra Tirana, kështu që do të jetë një ndeshje shumë interesante kjo sepse Laçi ka zbritur me të gjithë artilerinë e rënd fushën e lojës, Gentian Mezani, formacionin cilin unë do t'ja them pas pak. Gendi, do t'jemi përsëri për formacionet zyrtare, ndërkohë që kalojmë te Kevin, na tregon edhe ai se si pritet kjo sfidë mes Bylisit dhe Kuksit. Përshëndetje studio nga Adush Muça, atmosfera ende në shëndezur këtu në Ballsh, pasi jemi rreth një orë përpara sfidës, kushtet atmosferike janë shumë të mira, dielli i fortë në Ballsh, edhe mua ma bën pak vështirë lidhjen, edhe terreni është në kushte shumë optimale për një ndeshje sot mes Bylisit dhe Kuksit, shumë decisive për luftën në pjesën e poshtme të tabelës. Të dyja skuadrat sot kërkojnë të arnisin aty ku e lanë, le të themi, pasi Kuksi mundi Laçi 1-0, ndërsa Bylisi, siç e pam, mori 4 pikë në dy transferta shumë vështira ndaj Egnatias dhe Erzenit. Sa për takon gjendjes së futbollistëve, vinë në dy situata krejtësisht të ndryshme skuadrat. Te Kuksi Mercato është një enigmë për momentin, e larguar shumë futbollistë, ndërsa vetëm dy është afruar një mbrojtës, Franco Lamçe, ndërsa tek Bylisi vinë sot me një ekip thuajse të plot, pasi janë rikuperuar Anthony Bey dhe Skerdinja, ndërsa mungesa e vetme do të jetë Luis Kaçorri, i cili ka plotësuar numrin 4 të kartonave. Në fazën e parë fitonte Kuksi 2-0 në fushën e vet, le të shohim sot se çfarë do të ndodhë. Në lidhjen e dytë do të njohim edhe me formacionet zyrtare. Okej, Kevi, do të jemi përsëri bashk.
Ndërkohë ndalemi diskutojmë pak për këtë pushimin Andi, sa mendojnë që u ka shërbyer skuadrave? Dhe kë mund të ketë penalizuar e mendon kështu që ishte në një formë mjaft të mirë dhe ky pushim e ka penalizuar thonjza. Nëse pyetja është për këto dy ndeshje apo për të gjithë skuadrat e kampionatit? Për të gjitha ndeshjet. Jo skuadrat. Pa diskutim skuadrat që kanë një ecuri pozitive që ishin kënd që po fitonin siç ishte Partizani që bëri dhe diferencën me 4 pikë tabelën e klasifikimit. Për skuadrën e Tiranës vlerësimi ndimi ishte pozitive për arsye se vinte mbas një kohe ku dy humbje rresht rënduan shumë të kjo skuadër. Pa diskutim, edhe skuadrat e tjera kanë pasur kohën e tyre që të rikuperojnë dëmtimet e futbollistave. Po unë doja të cekja këto 4 skuadra që janë tani, nga një fjali. Normalisht për sa i përket skuadrës Tiranës, një bravo shumë e madhe drejtori sportiv Tefik Osmani që në duelin që kishin Tirana dhe Partizani për futbollistin Lushkja, kush ta bënte futbollistin e tyre. Arriti Tirana, mbas për mua një surprizë e madhe, duke parë që Tirana ka lodhë një problematikë që futbollistët nuk u paraqitën fushën e stërvitore për arsye të rrogave të prapambetura, pra ky futbollist edhe pse ky klub kishte probleme financiare, drejtori sportiv, një merit e jashtëzakonshme, duhet ta themi, fitoi derbin me Partizanin dhe rrëmbeu këtë futbollist. Ndërsa për sa i përket skuadrës Kuksit, është Raman Allaçi është trajneri i kësaj skuadre në dy ndeshjet e fundit si me Partizanin, por edhe me Laçin në Kukës, me Partizanin pjesën e dytë sidomos, bëri një pjesë dytë shumë të mirë, ndërsa me Laçin fitoi me rezultatin 1-0 dhe drejtuesi i klubit i kanë dhënë vazhdimsinë që unë shpresoj shumë që të ketë gjithë kohën e duhur për të implementuar filozofinë e tij. Për sa i përket sfidës tjetër, më falni, që kërdova pak për sa i përket Laçit dhe do të thisa për Laçin, por e mbylla me Kuksin. Normalisht për sa i përket Laçit, Gentian Mezani duket që ka qenë shumë i zënë, ka qenë edhe pjesë e panelit ton. Disa herë kemi kontaktuar për edhe të konsumonim edhe kafe. Nuk na ka ja kemi lënë, por nuk na ka ardhur. Dhe duket që është shumë i impenjuar, do ta pyesim kur ta kemi përballë. Ndërsa për sa i përket skuadrës Ballshit, dua ta citoj një mik i imi shumë i shtrenjtë Besnik Kaplani, ka kaluar një gjendje shëndetësore jo të mirë, ku të gjithë kemi qenë shqetësuar dhe personalisht unë i uroj me shpirt dhe me zemër shërim sa më të shpejtë dhe jemi me të në çdo moment. Ndërkohë Ledio për të vijuar tek diskutimi që nisëm, pra pikërisht për këtë pushim. Ka pasur trajner si Josa apo Mezani, të cilët kanë thënë që vijojnë me dëmtimet. Pra, ky pushim sikur nuk i ka shërbyer as pak disa skuadrave, le ta themi kështu. Është era e parë mbas kaq kohe që kampionati fillon kaq herët. Pra në një ndërprerje që gjithmonë ka qenë, por që fillonte në fund të janarit, fillon në mes. Edhe për shkak të botrorit. Sigurisht që një pauzë dy javore mbas asaj pauze një mujore që kishim, pra ka veçoritë e veta për çdo ekip. Sigurisht në disa ekipe ishte mirë që kjo ndalesë, në disa të tjera që kishin ritmin e kampionatit, ndoshta nuk i bën mirë. Sigurisht që edhe fillimi i janarit me markaton, edhe ekipet kanë bërë ndryshimet e tyre. Shohim tek Partizani që kanë lëvizur disi. Ke Tirana nuk e kuptoi sigurisht që ardhja e Lushkjes është një plus për Tirana në mesfush, por që duke pasur merkaton e mbyllur, sigurisht që ai nuk ndihmon sot për ekipin, edhe pse ka nënshkruar për Tiranën. Katën e mbyllur. Po. Paktën kështu kemi lexuar dhe kështu e dim. Vllaznia sigurisht që ju desh, por që pa lëvizjet e duhura në marrjen e lojtarëve, në dalje ndoshta ato problematikat me lojtarët i ka, sepse don të largoj, ato janë në kontratë. Sigurisht që gjërat e fundit që po ndigjojmë, largimi i Kallakut nga Tirana, vajta në Durrës, janë gjëra që ndihmojnë Teutën për vazhdimin e kampionatit. Kemi ndigjuar edhe emrat të tjerë që mund të largohen nga Tirana për në Durrës apo për në ekipet e tjera. Ishte mirë besoj për Kuksin, edhe pse largimet kanë qenë të shumta,
afrimet me pikatore, ndoshta ky pushim i ka bërë mirë Kuksit. Ballçi kishte me dy ndeshjet e fundit mori 4 pikë në transfer, pra kishte një rritje të lojës, nuk e dim se sa do i ndihmoi kjo pauzë, por edhe gjendja e presidentit. Sigurisht që të gjitha këto bëjnë atë që ky pushim në disa ndihmon në disa ekipe, pastaj i ul ritmin. Unë besoj që fillimi i 2023-shit të jetë i mbar për gjithë lojtarët dhe për gjitha ekipet dhe të rrisin cilësinë e futbollit shqiptar. Me që po flisnim dhe për merkato, një fjali a ndisa të rezikuar apo të friksuar, le ta themi kështu, janë skuadrat për të bërë lëvizje në këto momente, sepse shumë klube kanë pranuar që të marrësh futbollist në këtë periudhë të sezonit është me rrezikshmëri të lartë, sepse nuk janë në formën e tyre më të mirë. Ndoshta është edhe kjo një arsye që klubet stepen për të afruar futbollist, sidomos futbollist huaj që nuk e din se çfarë niveli mund të kenë, por normalisht kjo është bëhet në verë pak më alternativ, sepse ke kohë që mund edhe të stërvisësh, por nga ana tjetër, merkato e dimrit, si që veproj Tirana me Lushken, ose Teuta që po ofron Kallakun, janë veprimit zgjuar në vlerësimin tim, sepse këto futbolist kanë treguar që janë shumë të rëndësishëm për sa i përket kampionatit shqiptar. Sigurisht që ardhja e lojtarëve tuaj të Kuksit nuk bëri mirë, e pam gjithë rrjeshmërinë e ekipit Kuksit duke qenë në atë pozicion. Pritshmëritë për atë ekip ishin të mëdhaja si nga presidenti, si nga stafi, por edhe nga ne, duke parë këtë dekadë fundit të ekipit të Kuksit. Largimet janë të shumta, nuk e dim se sa do ndikojnë të gjitha këto largime, por edhe lojtarët që kanë ngelur sa do ndihmojnë Kuksin të ndryshojë atë ritmin e dur të kampionatit. Mirë, flasim pak për atë që unë e përmenda më herët, çmimet që Oversport jep për trajnerin më të mirë të muajit dhjetor dhe lojtarin më të mirë, çmimet që kanë shkuar përkatësisht për trajnerin Ignatias Shpëtim Duro dhe për futbollistin e Partizanit Tedi Cara. I komentojmë pak Andi këto çmime. Fillimisht flasim për trajnerin Duro. Në çkuptim i komentojmë. Çmim ose i merituar apo jo? Është çmimi që Oversport zgjedh në bazë të rezultateve të arritura në këtë muaj apo jo, apo edhe se sa shpesh trajneri ka dalë edhe në formacionin e Andi Liles? Pa diskutim që është më se merituar dhe s'kemi pse ta diskutojmë fare, ta ridiskutojmë këtë çështje. Trajneri Duro është një trajner që është në vendin e tretë me Ignatin, një skuadër e savar nga kategoria, një trajner që ka bërë shumë mirë. Normalisht unë kisha dhe një jo debat është fjalë madhe, por kisha një diskutim atë kur shkojmë në ndeshjet e parë. Por ai na tregoi të gjithëve që është një trajner që meriton plotësisht të çmim për muajin dhjetor të paktën, ndërsa për futbollistin Cara edhe ai e meriton plotësisht. Pa diskutim ka skeptik, ne kemi skeptik edhe këtu në shtëpinë tonë. Dikush mendonte që një futbollist tjetër mund të ishte, po këto mund të ishin edhe me mik. Okej. Personalisht ke Andi Lira nuk ka misi edhe nuk ka, unë shikoj vetëm atë që mendoj që është, edhe jap versionin tim ku merret për bazë fjala e gjithëve dhe në fund fare dalim me një konkluzion. Pra nuk ka asnjë lloj tendence ndaj askujt, pra kjo nuk duhet të diskutohet në asnjë mënyrë, aq më tepër në shtëpinë tonë ku ka skepticizëm brenda nesh. Po mirë, gjithmonë ka diskutime. Diskutimet bëjnë mirë për të arritur në një përfundim të duhur apo jo? Po diskutimet janë ashtu, po varet edhe diskutimet në çfarë formë i bën. Domethënë, tek ne nuk ka as miqësi as shoqëni, ne jemi profesionistë. Jo, sigurisht. Dhe po për të folur më shumë për këtë çmim, duke qenë se edhe ne kishim një intervistë të gjatë dihet të trajnerit Shpëtim Duro ku foli për karrierën e tij, një koment edhe nga ty Ledio. Po nuk ka nevojë të flasësh për karrierën e Shpëtim Durës, aq më tepër që është trajneri i muajit me rezultatet e arritura nga Ignatia, e tregon vetë që është plotësisht i merituar ky çmim. Sigurisht rruga e tij në kampionatin shqiptar është shumë e gjatë, është nga trajnerët më të vjetër, me një bagazh të jashtëzakonshëm. Është nga ata lojtarë që unë besoj në çdo lloj ekipi do ishte i vlefshëm dhe do duhej ndihma e tij. E njeh shumë mirë futbollin shqiptar, po bën shumë mirë tek Ignatia,
synimia janë kubat e Europës, siç e tha edhe në intervistë. Duhet arritja më e madhe, thashë këtë dorë, nëse mbajmë këtë pozicion. E vetëm gjë që ti themi të ketë shëndet edhe edhe suksese, se s'kemi çfarë ti themi tjetër. Ndërkohë sa i përket edhe Teddy Carës, Andi, një futbollist që ka bërë mjaft mirë në 10 orë, ka qenë vendimtar për Partizanin, dhe kemi parasysh që nuk shohim vetëm futbollistët që bëjnë gola apo jo, por ata që i vinë në ndihmë skuadrës për 90 minuta. Mendoj që për mua ndjetori ishte futbollisti më pozitiv, ka ndihmuar skuadrën e Partizanit, gjithashtu në ekipin kombëtar bën një paraqitje fantastike ku fitoi edhe 11 metësh. Për mua, muaj ndjetor është futbollisti më i mirë në dresimin tim. Dy çmime që shkojnë te Partizani deri tani Ledio, një për Skukun dhe për Carën. Është një futbollist i ri, me shumë perspektivë, me shumë bagazh, me një ndihmës të jashtëzakonshëm tek ekipi i Partizanit, pavarësisht se gjithë vëmendja është tek Skuka, por që unë dua të them që Cara është lojtari tipik që i duhet çdo lloj ekipi. Është nga ata lojtarë që mund të bëj në çdo moment ku nuk e mendon, mund të bëj diferencën. Plus që është edhe shënues, por që jep edhe asiste, ndihmon edhe pra edhe ndeshjet e fundit të Carës, por edhe të Partizanit kanë qenë të një niveli të lartë, vetë rezultatet e tregojnë këtë, por edhe pjesëmarrja në ekipin kombëtar tregon që ky djalosh ka rritje cilësore dhe është nga premtimet e shumë të Partizanit. Mirë, me që përmendëm me ekipin kombëtar, përpara se të flasim për dy ndeshjet e superiores, ndalemi pak për lajmin e këtij muaji, le ta themi. Andi, si të duk vendimi Federatës Shqiptare për t'i dhënë të drejtën ose për t'i besuar stolin e kuqezive një brazilianin si Silvinho? Pasi kohë gjatë që drejtimin e ekipit tonë kombëtare dhe Federatës Shqiptare e Futbollit kishte preferencë për trajnerët me komsi italiane, tani kemi një brazilian në krye të stolit tonë. Vlerësimin tim është shumë pozitive. Unë nuk duhet të jem as gjykues, as paragjykues pa i parë gjërat se si do rrjedhin. Por një mendim e kam, pa diskutim mendoj që është pozitive. Silvinho është një futbollist, një ish futbollist jashtëzakonshëm për sa i përket karrierës tij që ai ka luajtur në Barcelonën dhe Manchester City, dy nga klubet më të mëdha të botës. Dhe pa diskutim ai do të bëjë gjithë eksperiencën e tij në ekipin tonë kombëtar. Për sa i përket pjesës së treningut, unë nuk duhet të jem as gjykues, as paragjykues, por do bazohem me atë që do shikoj edhe do jap një vlerësim tim. Por për sa i përket emrit në arenën ndërkombëtare, emri kombëtarës tonë është rritur me ardhen e këtij trajneri. Nuk është puna vetëm ke emri, por që sigurisht që ndryshimi duhej. Në momentet në këtë moment ishte unë besoj që ishte lëvizja e durë që bëri presidenti Duka, por edhe së bashku me stafin e federatës për të ndryshuar trajnerin dhe për të marrë një trajner të paktën atë që unë them është një trajner i ri. Pavarësisht se nuk e ka atë CV-n e madhe që të gjithë kërkojnë, por që është një trajner i ri me mentalitet. Për një sezon të Korintjas, 3 muaj të Lyon i Francës dhe më pas që ka qenë zëvendës ndihmës i trajnerit të Brazilit. E rëndësishmja për mua është që është një trajner i ri, si në mosh, por edhe në CV, dhe është një lojtar që ka qenë lojtar shumë i mirë në ekipe shumë të mira, si Barcelona, si Arsenal, apo në ekipe të tjera. Pra e ka atë bagazhin, e ka. Sigurisht që të drejtosh ekipin kombëtar nuk është e lehtë, por që ndihmësit e tij janë po Dorina dhe Zabaleta, po janë ish lojtar dhe tekticien shumë të mirë, kështu që unë besoj që ishte momenti i dur për të bërë ndryshimin kombëtare. Është ajo që tha dhe Andi, që duhet të presim, duhet të shohim, që të flasim. E rëndësishme është që erdhi, për mendimin tim, është që erdhi një djalë i ri, që ka dhe një mentalitet të ri. Kështu që dhe që objektivin e ka të qartë nga presidenti Duka, apo jo? Po, objektivat mund t'i vendosësh. E rëndësishme është se sa ti mundohesh të kapësh majën. Me çfarë mënyrash është gjë tjetër. Pra, e rëndësishme për mua e thash, është që është një djalë i ri, një trajner i ri me mentalitet të ri, është aq më tepër që është dhe brazilian, që kanë mendimet e tyre, por që është një trajner i ri që do japi diçka të re, unë besoj që do japi diçka të re në ekipin kombëtar.
Andi, më së shumti preferon skemën 4-3-3, edhe pse Silvinio tha në konferencën për shtyp që kjo varet edhe nga kundërshtari, apo nga lojtarët që do të ketë në dispozicion? Unë e dëgjova me kujdes intervistën që trajneri Silvinio dha për Top Channel dhe për Andy Tufën. Realisht, më duk një intervist shumë, e nivel shumë mirë. Ai diskutoi edhe për skemën taktike, ku tha që nuk është e rëndësishme skema taktike, sepse të pakta e nditët në ekipi kombëtar, por më rëndësishme është shpirti dhe zemra, se sot të gjithë dinë të luajnë futboll, por ai që vendos shpirtin dhe luan për fanelin e ekipit kombëtar, ai është që do të triumfojë dhe unë bazon tek fjalët e tij që më pëlqyen jashtëzakonisht shumë. Ndërkohë, edhi mjesu edhe formacionit të mundshëm e ideuar nga Oversport se si mund të jetë pra ky formacion 11 që e brazilianit Silvinho. Tani çfarë do gjë hidhni atje? Do më thënë duke patur parasysh të gjitha mungesat e futbolistëve në këto momente. Bëhet fjalë për formacion që mund të jetë me Polonin në ndeshjen e parë. Po. Formacion që mund të jetë. Ky vazhdon të jetë mbrojtës i majt edhe për Oversportin. Për mua si specialist jo. Mendoj që nuk do të jetë Hysa, do të jetë në krahun e djathtë, në krahun e tij. Kjo është mendimi im personal pak. Patjetër. Kështë është një formacion provizor që në mendojmë duke patur parasysh edhe gjithë lojtarët që për fat të keq te kombëtarja shqiptare për momentin janë të dëmtuar. Mendoj edhe që Aslani mund të ta preferojë përpara Xhasulës si numër 6 ose mund të luante me një double six, por me të tre futbollistët që janë me të njëjtat karakteristika janë futbollistë që shkojnë gjithmonë mbrapa, tentojnë mbrapa, nuk është asnjë futbollist që tenton të shkojë mbrapa, siç mund të ishte një memusha, i po themi, që ishte ai mesfushori që shtynë përpara. Ndërkohë Ledio ajo që vumë re dhe na bëri përshtypje është që trajneri reja e mirë priti një herë Silvinho, madje kishte patur edhe një takim me pamje që Federata publikoi më vonë mes tyre. Madje ka udhëzuar, i ka thënë edhe diçka për kuqezint. Po patjetër reja unë besoj që e ka kuptuar dhe vetë punën e tij, sepse është një trajner një trajner që ka vite që ka pasur ekipe dhe ka trajnuar në futboll, kështu që e ka kuptuar dhe vetë që ishte momenti i durur për ta lënë, pavarësisht se dëshira ndoshta e gjithë secilit nga njerëzit është për ta vazhduar diçka, por që ishte momenti i durur që reja të largohej nga kombëtarja. Prandaj thash edhe ishte momenti tamam momenti dur për një trajner tjetër me filozofi tjetër, me filozofi më të re se sa reja. Ndërkohë Andi, Silvinho ka patur edhe një takim me njëherë me trajnerët e ekipeve të moshave. Është kjo për të bërë një revolucion do shta braziliani, apo thjesht objektivi ti është i përqëndruar të kualifikimin e Euro 2024? Me sa kam dëgjuar, trajneri Silvinho do jetoj në Shqipëri dhe do e kaloj kohën më të madhe këtu edhe duke shkuar të ndjekë lojtarët nëpër vendet ku ato luajnë. Por kjo është gjë shumë pozitive, kjo është gjë normale. Normalisht se kemi parë me trajnerët e tjerë, por kjo është duhet ndodhi vazhdimisht sepse normalisht e kam thënë shpesh, duhet nxjerrim edhe lojtarë të ri, lojtarë që janë moshë të re. Italia në ndeshje kundër Shqipërisë thiu të gjitha rekordet, futi një djalosh 16 vjeçar pafundi dhe futi formacion. Dhe unë e kisha pyetur trajnerin e reja, po ne kur do ta kemi pafundin ton? Pra trajnerët e moshave. Nëse ne do të kemi cilësinë e stërvitjes që kanë ekipet italiane, sigurisht që edhe ne do të kishim lojtar. Unë besoj që do të kishim edhe ne lojtar 16 vjeçar, që do lunin sepse the pse Italia ne kemi pasur para 90-s lojtarë që kanë luajtur edhe 16 vjeç, duke pasur në Port, aq më tepër, pa në Albani, në një stadium si Wembley, një 16 vjeçar luajti. Ku ka gjëmë? Jo, dua të them, un po Shqipëria e ka cilësinë e rëndësishme është puna që duhet bërë me ekipet zinxhire, ti e di shumë mirë, cilësia, dhe në qoftë se do punohet mirë, në një tarme shumë të afërt, do kesh lojtar që mund të luajnë edhe me ekipin tonë. Dhe me që po flasim për futbollistët, dhe një pyetje të fundit. Ata marrën vendim, ose ka problem? Dhe mendoj që kjo është shumë e rëndësishme, që takoj trajnerit e ekipit kombëtar, të diskutoj me Alban Bushin, të diskutoj me Ervin Bulkun, të diskutoj me Cungun,
me Beharin, me Mandamun, kush është tjetër aty? Pa diskutim, edhe ndoshta edhe skema se si luan ekipi kombëtar A, duhet luajnë dhe ekipet e zinxhir, ekipi U21-shit, ekipi U19, ekipi U17-shit. Pra, un jam i bindur që gjithmonë në Shqipëri do dalin talent, do prodhojnë talent. Me modesti mund ta them tek Akademia Triumf, që është akademia ime, është një element që në vlerësimin tim mund të debutoj në ekipin kombëtar 17 ose 18 vjeç. Më aq sa un kuptoj nga futbolli. Nëse ai nuk do debutoj, un nuk merr më me këtë. Përpara se të kalojmë te ndeshjet e superiores, shkurtimisht, Ledjo, më thua dot dy emra, cilët janë dy futbollistë që janë anashkaluar dhe që Silvinho duhet ta bëjë një test. Sepse kemi pa që janë rrëzuar shumë shpejt lojtarët. Kan shkuën kombëtare dhe nuk kanë vëmendjen time dhe mendoj që është një futbollist. Është shumë e mirë të kesh lojtar cilësor ashtu siç. Pak më kështu si e kuptojnë futboll. Kështu si e kuptojnë futboll. Është një 12 vjeçar që meriton një ftesë nga Silvinho që janë anashkaluar deri në këtë moment nga Reja. Po ka pas shumë lojtar që tani nuk. Më përmend 2-3 edhe Andi 2-3. Jo mund 2-3 mund të flasë edhe Ledis kujton, po themi një mund mos të jasni. Armando Sadiku, ndoshta do të ishte një alternativë. Alternativa e dytë mund të ishte Roca ose Abazaj ose disa Bregu, pse jo, disa futbollist që ndoshta mund ta kishin edhe një vëmendje pak më tepër nga trajneri. Ne do të shohim se çfarë do të ndodhi në vimësi me këta futbollist. Kalojmë tashmë flasim për superiore, ndjekim fillimisht një kronik për Bylisin dhe Kuksin dhe rikthehemi përsëri në Tibogol. Bylis Kuksi luet sfida e mbietesës. Në fillim të sezonit, të gjithë do të mahniteshin nga skuadra ballqote e cila dhuronte spektakël në fushë dhe surprizoi teksa po parakalonte edhe ekipet që konsiderohen më të mëdha në letër. Por më pas ndodhi që loja nuk po përkthehej në pik. Djemtë e Bellajt vijuan që të ishin kocke fort për këdo, duke u hapur punë kundërshtarëve, por a mjafton vetëm loja e bukur? Në futboll ato që kanë rëndësi janë pikët dhe kjo filloi të bëhej shqetësuese. Trajneri Bellaj nuk e humbi asnjëherë besimin, madje pas çdo ndeshjeje inkurajonte skuadrën e tij. Reagimi pas plot 7 sfidave ishte vërtet çlirues. Ajo fitore ndaj Ignatias ka rikthyer disi qetësi në kampin ballqiot, që më pas vijoi me barazimin ndaj Erzenit. Dëmtimet nuk e lanë të qetë Bylisin, por ky pushim ishte në kohën e duhur për ta. Këtë herë do të jetë një sfidë mbietese pasi skuadra ballqiote do të përballet me Kuksin. Veri lindorët që vijojnë të udhëhiqen nga dyshja Hallaçi Shameti kërkojnë reagimin e munguar. Gega më pas Dobi dhe tashmë në timonin e skuadrës janë një dyshe ish kapitenësh që ndoshta janë në provë në dy ndeshjet e radhës. Vendi para fundit nuk i shkon për shtat kësaj skuadre, ndërsa çdo hap fals është mjaft i rrezikshëm. Statistikat mes ekipeve nuk janë shumë të ndryshme, 12 gola ka shënuar Bylisi dhe 15 ka pësuar. Ndërsa Kuksi ka tundur 13 herë rrjetën, ndërsa ka pësuar 17 gola. Të dyja skuadrat e kanë detyrim fitore, ndërsa Bylisi ka një motiv më shumë. Të triumfojnë për presidentin Besni Kaplani, cili po kalon një moment delikat. Pra Bylisi ka një motiv më shumë të triumfojnë për presidentin Kaplani, i cili stafi Tibogol i uron shërim të shpejt. Mirë, do të kalojmë tek kolegu Kevi Sula, i cili do të na tregoj formacionet zyrtare të dyja skuadrave. Bellaj sot bën sërish ndryshim taktik, luan me 4-3-3, me Tesha në port, Trumçi nga e djathë e mbrojtjes, Muçollari nga e majta, Janku dhe Damçevski në qendër. Treshe mes fushës Maçolli, Ruçi dhe Lora, ndërsa në sulm rikthehet Anthony Bey nga minuta e parë, së bashku me Qerakun nga krahët, ndërsa sulmues qendre është Felipe Souza. Në krahun tjetër, Kuksi luan me 4-2-3-1 me Halimin Por, Dragoshi, Ilieski, Cardozo dhe Ndreca është katërshe e prapavijës, Shqiprim Tajipi dhe Abdu për parëmbrojtjes, Edi Basha, Gjelbrim Tajipi dhe Rimale Gjiu mbështesin sulmuesin e vetëm Daci. Të dyja skuadrat po kryen për momentin zemin, gjyqtari i takimit do të jetë Enia Jorgji. Ok, faleminderit Kevi, koment të mbar. Andi, komentojmë bashkë fillimisht formacionin e Bylisit. Kaçorri është ajo mungesa shumë e rëndësishme te skuadra ballqiote për sot. Sot trajneri Bellaj me ato që tha dhe Kevin, po ndryshon skemën taktike nga 3-4-3 ose 3-5-2 që i ka luajtur kohët e fundit në 4-3-3. Normalisht Muçollari në shikoj si mbrojtës të majt, aty ka luajtur Loran që është postuar në mesin e fushës.
është një futbollist me shumë kualitet Loran, që do t'i japi shumë cilësi mesit fushës. Normalisht Bellai ka preferuar këtë lojtar në këtë pozicion, duke parë dhe ne kemi thënë shpesh që nëse fiton mes të fushës, që është burim energjie ti mund të fitosh edhe ndeshjen. Pra skuadra e Bylisit, vlerësimin tim sot i ka të gjitha mundësitë që të marrë një rezultat pozitiv. Pastaj pjesa tjetër është pothuajse e njëjta skuadër me Damçevskin dhe Jangun qendër mbrojtjes, Trumçin Kraun e Djathtë që e shikojmë që e merr është mjaft mirë në të dyja fazat, si në fazën ofensive dhe të defensive. Shumë shpesh e shikojmë që ai del mbrapa shpinën dhe krosson mjaft mirë. E kemi parë edhe të shënoj gola. Gjithashtu shikoj Qardakun dhe Antoni Bejl, që krahat janë të ndryshme. Qardaku luaj në të majtë të sulmit dhe Antoni Bejl në të djathtë. Dhe Soza është për herë të parë në formacionin titullar, në vend Kacorrit, që ka bërë mjaft mirë atë sulmuesin qendror, atë sulmuesin i gjatë që preferon Bellai, atë spondin për mesfushorët që vinë nga mbrapa dhe të godasin skuadrat kundërshtare. Ndërkohë sa i përket formacionit të Kuksit, një mbjetje që ka hedhur në fush Pallaçi. E tham dhe më përpara, sigurisht që largimet kanë qenë të shumta tek ekipi i Kuksit. Sigurisht që lojtarët që shohim mungesën e Barbozës, dhe aktivizimin e Dacit. Sigurisht që Basha është me dy tajipat që janë në mesfush, po edhe Abdu. Largimi i portugezit në qendër të mbrojtjes ka bërë që Eber të kthehet dhe të jetë në 11 mbas. Të shohim sepse largimet sa do ndihmojnë apo në fillimin e këtij kampionati. Kështu që është vështirë të flasësh për Kuksin duke mos ditur se si ka shkuar faza ky pushim dy javor, por edhe me largimet, me tensionet që ndoshta kanë ndodhur, me largimet, me afrimet që kanë dashur dhe nuk kanë mundur presidenti dhe stafi i Kuksit, sigurisht duke parë ndeshjen e sotme, pastaj do të nxjerrim një ide më të qartë për lojtarët që kanë mbetur te Kuksi apo për afrimet që duhet kanë. Mirë, flasim edhe për ndeshjen tjetër atë mes Laçit dhe Tiranës. Ndjekim fillimisht një kronik edhe për këtë sfidë dhe rikthehemi përsëri. Tirana do të kërkoj të lërë pas fundin zhgënjues të vitit 2022 për të rinisur edhe një rrugëtimin për mbrojtjen e fronit të titullit kampion. Pas dy humbjeve radha, Zibar dhe Bluta Shei do të kërkojnë triumfin në një transfer që për vite me radhë ka qenë shumë delikate. Laçi i Gentian Mezanit është gati për ta sfiduar ekipin kampion, dhe pse jo, për ta penguar drejt objektivit që janë 3 pikët. Tirana ka qenë në qendër të vëmendjes edhe për merkaton e janarit teksa ka arritur të siguroj shërbimet e Regilushkes dhe është në bisedime serioze me emra të tjerë të rëndësishëm. Gjithçka varet edhe nga e ardhmja e Redon Xhixhës, për të cilin nuk mungojnë ofertat. Gjatë këtyre ditëve pritet që të ketë lëvizje të tjera, por Tirana është fokusuar edhe në fushën e lojës. Kërkon patjetër fitoren për t'i bërë presion Partizanit kryesues. Nga ana tjetër, Laçi vjen me moralin lart, pavarësisht humbjes që pësoi në ndeshjen e fundit kundër Kuksit. Kurbinasit janë të bindur që mund të shkojnë sërish në Europë, objektiv që u bëi prekshëm pasi dolën nga gjumi letargjik i fillimit të kampionatit. Bilanci i 5 ndeshjeve të fundit mes dy klubeve është i barabartë, me 2 fitore për secilën dhe një barazim. Ndeshja e fazës së parë përfundoi 3-3 në një barazim spektakolar. Okej, dhe do të shkojmë në Laç, ku Gentian Alinani do të na tregojë për formacionet e të dyja skuadrave. Po, ka surpriza dhe risi në formacionin e skuadrës së Laçit, ku Gentian Mezani ka vendosur që ta nisë nga minuta e parë me Saliu Guindo, një nga afrimet e skuadrës kurbinase në këtë merkato të dimrit, le të themi kështu. Luan e Dajsinani në port, Cucin, Roganovic, Velkoski dhe Ziko në mbrojtje, Boris Juk dhe Ujka për para tyre, ndërkohë që Tresha, Mazreka, Guindo dhe Adeleke do të mbështesin sulmuesin Vasil Shkurtaj. Pashtu, edhe Tirana është e limituar në zgjedhjen e saj për shkak se lojtarët nuk janë rikthyer ende në formën më të mirë të mundshme, si Toshevski apo edhe Beirace. Luan me Beka në port, Ismail Geci, Najdovski, Lulaj dhe Përgjoni në mbrojtje, Hila, Aleksi dhe Deliu, Hila që bën rolin e kallakut, i cili është larguar siç e thash edhe pak më parë, ndërkohë që tresha e sulmit është e pandryshueshme, Xhixha, Patrik dhe Hasani. Dua të jap edhe një lajm që në shkallat e stadiumit, ose më saktë në tribunë, është shfaqur Besnik Prenga,
një personazh i njohur, ish trajneri Laçi, por edhe një njerëz që ka lidhje të forta me futbollin kroat, ndoshta ka ardhur për të parë ndonjë lojtar në këtë ndeshje. Zëra qarkullojnë për Redon Xhixhën, i cili ka pasur disa bisedime me skuadra kroate. Ok, Genti, faleminderit, koment të mbar. Andi e nisim pikërisht nga formacioni i Tiranës. Bejraçi dhe Toshevski vjojnë që t'jenë mungesa, Kallaku pashtu e thamë që do t'kaloj të këte uta, ndërkoj që Shej e thamë që Lushkja nuk është ende gati për të startuar. Normalisht është njëta skem taktike, 4-3-3, me ndryshim emra, shikojnë mes të fushës Hilaj, që normalisht ka qenë një alternativë, por që një futbolist me shumë eksperiencë kampionatit shqiptar. Gjithashtu edhe për Gjonin në kraun e djath, mendoj që për Gjonin dhe Ismail Geci mund të ndryshojnë krahët, mund të shikojmë përsëri Ismail Geci si mbrojtës djath sot. Patjetër. Duke parë që për Gjoni është një mëngjerash, por e kemi parë në pozicionin e tij natyral. Pa diskutim, nëse do të ishte edhe Regi Lushkaj i gatshëm për Tiranën, do ta ndihmonte shumë mesin e fushës, por një gjë e më shqetëson faktikisht në parim, shikoj që skuadra dopsohen vazhdimisht, si në merkaton e verës dhe merkaton e dimrit. Ja ky moment për shembull që Kallaku ka preferuar që të shkojë tek skuadra e Utës, mendoj që për Tiranën mund të jetë një minus shumë i madh, sepse në fund fare nëse ti nuk ke alternativa për gjatë gjithë sezonit, sepse sezoni është i gjatë, janë luetur vetëm 15 neshje, janë luetur vetëm çeriku i kampionatit. Ndeshjet do të ngjeshen, do të ketë çdo 3 ditë sepse fillon edhe Kupa e Shqipërisë. Kallaku iku Andi, por është duke u larguar edhe një futbollist si Xhixha. Zërat janë shumë që Kjo realisht nuk e di politikat e skuadrës Tiranës, e ka projeksionin e saj që po kjo skuadër në histori lufton gjithmonë për kampion, por nëse ti largon futbollistin më të mirë, pa diskutim edhe alternativat dhe kuotat bien për të shpallur kampion. Fund fare tifozët e Tiranës përveç marketingut shumë mirë që mund të ketë kjo skuadër, por nga ana tjetër tifozët duan që kjo skuadër të shpallet kampion dhe të konkurrojë me çdo futbollist. Mos harrojmë, e them këtë, e parashikoj sepse kampionati do të ngjeshet, do të vi Kupa e Shqipërisë, ndeshet çdo 3 ditë. Nuk besoj që futbollistët tan janë edhe kohas do jetë shumë e djathtë gati, do fillojnë. Edhe futbollistët nuk janë gati si kampionatin anglez që të luash çdo 3 ditë dhe ta përballosh, domethënë duke parë kushtet që ne kemi dhe Anglia që ka, pra mendoj që janë minuse që i shtohen skuadrës Tiranës. Ndërsa nga ana tjetër, nëse më lejon vetëm një fjali, shikoj Besnik Kaplanin, Besnik më falni, Besnik Prengën në tribunë sot, ai është një ish trajner i skuadrës Laçit, është scouting në Kroaci, dhe vjen shikon futbolistë të ndryshëm, por shpresoj mos jetë Hija e Mezanit. Mirë, flasim pak edhe për formacionin e Laçit. E besoj sepse Besnik Kaplani është Besnik Prenga është një mik i imi shumë i shtrenjtë patjetër. Guido, afrim i vetëm i Laçit në këtë merkato starton sot. Po. Është një plus për Laçin, rikthimi i Guidos, duke gjendja e tij do ta shohim sot. Sigurisht që ndoshta duke parë edhe rikthimin e Guidos, prandaj edhe Shej ka futur një lojtar si Hila në mesfushën e Tiranës për të qenë më kompetitiv, më të mbyllur me lojtar më mbrojtës. Sigurisht që cilësia e Laçit është me Mazrekan, me Shkurtën. Duhet një koment shkurtër për ty. Lutem regjia, ma vëm pak atë formacionin. Shikojnë, domethënë për sa i përket bankinës, përveç se ka pak futbollistë. Bankina e Laçit kështu ka qenë nga fillimi. Duhet të shtohet në organikën e tyre, duhet diskutim, pa diskutim se pse duhet. Tre futbollistë duhet të vinë, kanë thënë. Patjetër, janë vetëm 5 futbollistë. Pa diskutim që nga fillimi bankina e Laçit ka qenë e tillë. Un jam i bindur skuadra e Laçit do ngjiten tabelën e klasifikimit dhe mendoj që do jetë një nga ato skuadrat që do pretendojë kupën e Evropës. Ardhja e Guidos me atë çfarë ka bër para disa vitesh, nuk e dim gjendjen e tij fizike, por që cilësitë e tij i dim, me Mazrekan, me Guidon, me Shkurtaj, me Adeleke, janë katër lojtar, minimum Ujka, edhe Polaku është një nga cilësitë e futbollit. Borishuk.
Pelat që lojtar, kemi Guindon, pavarësisht... po nga në titër tek Tirana kemi Lushkjen, apo jo Andi? Mund kemi Lushkjen, ne flasim për ata që po luajnë, nuk po flasim për, nuk po flasim për ato. Guido ka kohë që ka ardhur ke Laçi, kurse Lushkja është i sa po ardhur. Sigurisht që është cilësi ke ekipi i Tiranës, është minus që nuk luan sot, por një minus i madh është edhe Kallaku që nuk luan, por edhe largimi i Kallakut nga Tirana është një minus për Tiranën në momentin aktual ku ndodhet Tirana që vazhdon luftën për titull, është mirë për Partizanin sepse Tirana dobësohet me largimin e Kallakut, sado Lushkja është një lojtar shumë cilësor, por nuk i ka cilësitë e Kallakut, apo nuk i ka cilësitë e Kallakut, janë të ndryshëm, janë shumë cilësor të dy, por që me tipare të ndryshme. Kështu që unë besoj që Tirana dobësohet pak në aspektin e pasimit të në sulm, por që në mes fush forcohet. Vetëm një kuriozitet vogël, nëse kemi kohë, desha formacione e Tiranës në sfond, duke parë organikët e Tiranës, mund të shohim një Lulaj, është një futbollist që ka luajtur për skuadrën e Laçit, Deliu gjithashtu, Hila gjithashtu, Xhixha ka luajtur, pra janë 6 ose 7 futbollist në formacionin e që është luajtur bashkë te Laçi. Është një fund, do të thonë janë kanë qenë organikë Laçit dhe dohet thoja që Laçi ka në këto vite anti e di shumë mirë se përbërën sa ka pas futbollistët më të mirë kampionat. Lojtarët shqiptar sigurisht që kanë mbledhur nëpër ekipe, kanë mbledhur nëpër ekipet shqiptare sepse kanë filluar jo më kot Tirana dhe Partizani janë ekipet kryesore të kampionatit se mbledh lojtarët më të mirë, lojtarët më të mirë të Shqipërisë. Diku do kanë luajtur ato, do kanë luajtur në Laç, do kanë luajtur në Kukës, do kanë luajtur këtë Uta, do kanë luajtur këtë Dinamo. Formacionin titullar që kanë qenë njëkohësisht tek skuadra e Laçit 10 ose për vjet. Janë që njohin njëri tjetrin, njohin njëri tjetrin dhe është një plus për të. Mirë, do të shohim se çfarë do të ndodhi në ndeshjen mes Laçit dhe Tiranës dhe Bylis Kuksi, ndërkohë që në Tibo Gol do të kthehemi në përfundim të 45 minutave të para, ndërkohë që në përfundim ne do të rikthehemi përsëri dhe do të flasim për kombëtaren sepse do të kemi një ftuar special si futbollisti Armando Sadiku. Rikthehemi përsëri në Tibo Gol. Pas 22 ditësh pushim rikthehet A Biznes Superiore me një super sfidë madje si ajo mes Laçit dhe Tiranës, një nga ndeshjet që në histori dhe në vitet e fundit ka dhuruar emocione dhe spektakël, ka qenë gjithmonë një përballje mes dy skuadrave që kanë luftuar gjithmonë për vendet e para të klasifikimit. Ju përshëndes gjithve ishte Over Sport dhe platformës Tibo. Ndeshja e vlefshme për javën e 16 starton këtu me Kurbinasin. Shojmë pasimin, mjaft i mirë. Lëvizja në zonë, Beka e ka dërhyrë godinja Shkurtaj dhe çon në rrjet. Vasil Shkurtaj, 1-0. Sa shpesh blokoi kjo sfidë. Minuta e dytë ka nën avantazh Kurbinasi me sulmuesi kryesor Vasil Shkurtaj. Shpërthen festa në stadiumin e Laçit pas një gabimi në mbrojtje. Xhixha mund të futet në zonë. Krosimi i tij Tokazi, Tomi vjen aty Patrik. Çfarë ka humbur Patrik Robson? Një ndërhyrje fantastike e mbrojtjes të Laçit për të ndalur një gol thuajse të sigurt. Shumë në vizën e Florent Asanit. E majt ati, ndalet nga Daj Sinani për Hilën, në cili rëtullohet sonde njëra Asanit. Shumë goditjen Asani! E majt ati përkundon bi kuadrat. Ka humbur vetëm për një moment, e rifiton sëri, shumë pasim një për Shkurtajnë. Pozicioni është i rregullt për momentin, Shkurtaj futet në zonë. Shkurtaj, goditja, shkon jashtë! Vasil Shkurtaj. Çfarë rasti humbi për golin e dytë? Nuk u kuptua nëse ishte pozicioni pa rregull apo kemi goditje nga këndi. Shojmë një Shkurtaj. Eni stopin anën tjetër, mjaft në Mazeka për Guindo. E zotron mirë Guindo. Fton Adeleken brenda zonës. Adeleke goditja në zonën e Shkurtaj. Me portën e boshatisur, nuk gjen dot rjetën. Vasil Shkurtaj, një kundërshtun vrastar i Laçit, por që nuk finalizohet për fatin e mirë të Tiranës. Shihen edhe një herë, pozicioni këtu duhet të rishihen ndoshta në VAR.
Gjigja kërkon gjendje një herë për Gjonin, mjaft mirë nxjerr për Deliu tani. Ka Fira, pritet krosimi. Ka ardhur i mirë goditja me kokë. Pran golit. Ka Ardit Hila e gjeti topin. I shpëtoi volumit mbrojtjes. Edhe një herë Hila. Patrick brenda zonës Mutfi, goditja Patrick. Daj Sinani. Ka arritur çmang një gol kuaj se të sigurt. Patrick Robson u qendë lirë në zonë. Duke përdorur këmbën e tij të majt, buku lëvizja. Hasani! Çfarë ka pritur Daj Sinani? Një prede vërtet e Florent Hasani, për pak sa nuk gjeti tre këndshin e portës. Goditja ka këllit për Tiranën, edhe një Hasani, krosimi i tij largohet nga shkurta e Xhixha. Topi që mendet aty, shkon në rrjet Bruno Lulaj! 1-1, barazon Tirana! Në fundin e kësaj pjesët parë, përfitojnë nga një goditje duke e quar topi në rrjet. Mbrojtësi që për në rrjet sulmuesi, gjahtar aty në vijën fatale. Ta shojmë dhe njerë. Për sëritje për ta kuptuar topin e Gjigjës që nuk u largua si që duhet. Daj Sinani nuk e kontrolloi. Edhe njerë krosimi. Përfunduar në barazim 1-1, sfida e parë ndeshjes mes Laçit dhe Tiranës, Vasil Shkurta ishte ai që shënoi për Kurbinasit që në minutën e dytë të takimit, ndërkohë që Bruno Lulaj do të barazonte gjithçka në sekondat e fundit të 45 minutave të para, ndërkohë që në ndeshjen tjetër nuk ka ende asnjë gol. Bylis Kuksi është në barazim 0-0. E diskutojmë atë se çfarë pam në këto dy ndeshje me Ledio Panon. Ledio, ndalem e fillimisht e sfida mes Laçit dhe Tiranës. I dha një goditje shkurta i Tiranës që në minutën e dytë, por Bardhë Blut nuk u dorëzuan, madje gjetën edhe baraspeshën. Unë mund të them që ishte një pjesë e parë e luftuar nga të dyja ekipet. Një pjesë e parë që ishte e bukur për të parë. Laçi e filloi mirë, e filloi në sulm, shënoi, por shënoi nga një gabim në vendosje të mbrojtjes së Tiranës. Megjithatë, avantazhi i dha një qetësi ekipit të Laçit që me kundrasulme rrezikoi shumë herë portën e Tiranës. Unë mund të them që Shkurta ishte ai siç shënoi golin, por mund të kishte shënuar edhe dy raste të tjera, kishte shumë pastra,
për ta mbyllur ndeshjen. Ky është goli i parë, ndërsa dy raste tjera janë shumë flagrante të shkurta që nuk mundi të shënoj. Megjithatë, mbas pasimit të golit, Tirana e rriti presionin, e rriti lojën, luajti shumë mirë, krijoi raste dhe në fund të pjesës parë shënoi me anë të Lulajt. Ajo që mund të them është që cilësia e Tiranës në sulm duket me lojtar si Gjigja, që për mendimin tim është nga lojtarët më të mirë të ndeshjes, por edhe Hasani bashkë me Patrik po japi një kontribut të jashtëzakonshëm. Problemet e Tiranës un mendoj që janë për të paktën për këtë pjesë të parë janë në repartin e mbrojtjes. Vendosje të ndryshme dhe jo të mira për lojtarët që ka. Ndërkohë ju that Ledjo raste të shumta nga Patrik, Hasani, Xhixha, mund të themi që dhe Dajsinani sot ishte në një ditë mjaft mirë apo jo, sepse ka bërë vërtet pritje decizive. Patjetër, në dy tre raste edhe Dajsinani ishte ai që i mohoi golin Tiranës. Pam pritje të shumë të mira, por sidomos gjuetja e Hasanit përpara pasimit të golit. Shojmë edhe golin ajo e Bruno Lulajt. Në trekëndin e portës ishte nga pritjet spektakulare të këtij portieri. Ndër këto, tu në këtë rrëmbuj nuk ishte çfarë të bënte apo jo? Jo, pastaj ishte fundi nuk kishte çfarë të bënte, jo Dajsinani, po edhe mbrojtësit ishte një dalje e topit të Lulajt dhe pastaj në vijën fatale është e lehtë për ta shtyrë në 10. Mirë, çfarë presim në pjesën e dytë? Një Tiranë që do vazhdojë me ritmin. Ritmi i Tiranës do të jetë ky i pjesës parë për ta fituar ndeshjen. Unë besoj që Laçi do të jetë shumë më cinik, në qoftë se do të jetë Shkurtaj do të jetë në ditën e tij më të mirë. Unë nuk besoj se mund t'i humbi ato raste që humbi në pjesën e parë. Po. Mirë, flasim pak edhe për sfidën tjetër, atë mes Bylisit dhe Kuksit. Në pjesën e parë u duk sikur loja u bën në gjysmë fushën e Verilindorëve. Në qoftë se për Laçin dhe Tiranën pam që të dyja ekipet ishin në ritëm, në ndeshjen ndaj Bylisit me Kuksin pam vetëm një ekip, paktën ashtu siç e pash unë. Pash një Bylis që kishte dëshirën për të fituar ndeshjen, që vrapoi, luftoi, dha gjithçka në pjesën e parë, krijoi raste, por jo të shumta. Cilësia, unë besoj që cilësia e lojtarëve ajo është, prandaj dhe rezultati është 0-0. Ledjo, duk sikur Kuksi ishte më i vëmendshëm te mbrojtja sot. Pra ishte kishte më kushtuar më shumë mendësi këtyre partive. Në vendosjen e lojtarëve, që mos pësoj gol, fuqia në sulme e Kuksit lë për dëshiruar. Është nga ekipet që ndoshta nga ndeshjet e pakta të Kuksit që nuk rrezikon asnjëherë portën e kundërshtarit. Sigurisht që Bylisi është një ekip që e do me patjetër fitore, sepse luan edhe në fushën e saj, por nuk e ka në pjesën e parë të paktën nuk e kishte cilësinë për ta goditur portën e Kuksit. Mirë, ndjekim se çfarë do të ndodhë në pjesën e dytë në ndeshjen mes Laçit dhe Tiranës dhe Bylis Kuksi dhe rikthehemi përsëri në Tipogol për të diskutuar dhe për të marrë edhe deklaratat e trajnerëve. E mbron mirë, por pason për Hilën. Pasimi gabuar i tij, Hasani, një për një me Velkoskin, Hasani, super gol, 1-2, Florent Hasani, il principe, 1-2, e provoj të bënde diçka të tillë në pjesën e parë, nuk ja doli dot, në të dytën e qërë në cepin tjetër, duke realizuar një perl, Florent Hasani, 1-2. Kalon avantazh Tirana, shihen edhe njëherë. Pasimi, një për një me Velkoskin, i cili ja la mundësin, e Hasani përfitoj dhe nga kjo dalje nga zona e vogël e Dajsinanit,
shkon në zonën e Gjigjës, të cilën provoi goditjen. Gjigja më njëherë De Sinani. Ka arritur të largojë atë tentativën e Tom Gjigjës. Kërcënuese Tirana me këto zbritje shpejta. Reton Gjigja, vjen krosimi, Hasani e kontrollon mirë. Hasani edhe njëherë tjetër. De Sinani, thotë kjo. Ka një lojtar të dëmtuar, por Florent Hasani duket se është një ditë fantastike. Por me Tirana në limitet e zonës, me gjithë atë të shojmë goditjen, De Sinani! Edhe njërë tjetër bëhet ai shpëtimtari për skuadrën e Laçit, Djarë Niqi. Klevi Qefalia rikthehet në fushën e lojës, pas një kohë shumë gjatë, ka 28 gusht i vitit 2022, kur psoja të dëmtim të rëndë, që për fatin e ti të mirë, për fatin e gjithve, e ka lënë pas për të rikthyer aty në fushën e lojës, ku ka pasionin e ti dhe ëndrat e mëdha në fushën e lojës. A i fton dhe njerë mentor Mazrekajn, krosimi i kapitenit Bekaj tani, ofron siguri dhe qetësi. Duka, Redon Gjigja, futen zonë Gjigja, kërkon të shëbrej për Vesel Limaj, goditja Limaj! De Sinani, ka arritur të bërë ndërhyrje fantastike për të mbajtur rezultatin 1-2 për të bërë këto minutat mbetura me spektakël dhe emocion. E mbyllet këtu, fiton Tirana 1-2 kundër Laçit me një ndeshje spektakolare dhe me shumë raste triumfojnë Bardhë e Blut në fundin e pjesës parë dhe në fillimin e pjesës dytë arrin të realizojnë dy golat për të përmbysur atë të parin që shënoi Vasil Shkurtaj.
Tirana reagon më së miri pas asaj humbje në derbi, pasi Bardheblut arritën që të fitonin sot me rezultatin 2-1 ndaj Laçit. Ishte fillimisht shkurtar ai që shënoi për Kurbinasit, ndërkohë që Bruno Lulaj dhe më pas Ferran Hasani kaluan avantazh skuadrën kryeqytetase, duke i dhënë kështu edhe 3 pikët dhe tashmë Bardheblut pozicionohet në vendin e dytë të klasifikimit, duke ju afruar Partizanit me një pikë më pak, por duhet kujtuar që të kusht ka një ndeshje më për të luajtur, do të luajnë pas pak me Vllaznin. Ndërkohë sa i përket sfidës tjetër, asaj mes Byllisit dhe Kuksit, u ndan në barazim pa gola, pra ndan nga një pikë këto dy skuadra. E komentojmë atë se çfarë ndodhi në këto dy ndeshje me Ledio Panon dhe Andi Lilën. Andi, flasim fillimisht për Tiranën. Arriti që të marri 3 pikë mjaft të rëndësishme dhe i shkakton humbjen e dytë radhazi Laçit të Gentian Mezanit. Realisht Tirana sot na tregoi të gjithë që është një skuadër me karakter. Një skuadër që kaloi një moment vështirë, por të fitosh në fushën e Laçit, jo të gjithë do ta kenë atë shans. Normalisht një gol i psuar që në minutën e dytë nga shkurtaj, tregoi që Tirana ka karakter dhe ka potencial që ta kthejë rezultatin. Normalisht kjo gjë më pëlqeu shumë, kjo gjë e bëri kampionatin më të fortë, sepse nuk e lejoi Partizanin që të shkputej edhe më tej. Normalisht Partizani me këto fitore të Tiranës do ketë atë presionin që i vjen gjithmonë nga poshtë. Presion apo shtys më shumë për 3 pikët? Është presion për lojtarët, por varet se si do të interpretojnë ndeshjen, sepse edhe Vllaznia ka një skuadër që do flasim për të, një skuadër e respektueshme. Por për sa i përket Tiranës në këtë ndeshje, mendoj që Orges Shehi veproi shumë drejt kur zëvendësoi Ismail Gecin me Toshevskin në fillim të pjesës dytë. Dhe aty vlerësimi tim ishte Chelsea suksesit të Tiranës sot, sepse kemi parë shpesh që Orges Shehi vepron që zëvendëson kraun e majt për Gjonin, e zëvendëson dhe Ismail Geci nga mbrojtësit djathtë e kalon pozicionin e tij natyral në kraun e majt. Por sot problematika më e madhe e Tiranës ishte ai pozicion ku shkurtaj shpesh herë tentoi midis linjave dhe ngjysëm hapësirë, midis zonës së Ismail Gecin, krahun e djathtë dhe Najdovskit në qendër të mbrojtjes. Dhe aty ishte problematika më e madhe e skuadrës së Tiranës, ku edhe psoi golin kishte edhe rast shumë të rëndësishëm tjetër shkurtaj që shpërdoroi në dy raste, jo një rast, por ky ishte problem. Ndërsa Orges Shehi zëvendësoi kokën kokë Ismail Gecin me Toshevskin dhe loja e Tiranës, sidomos në pjesën e dytë, tregoi që u futën me një marsh tjetër, me një ritëm tjetër, me një grind tjetër, me një ego tjetër. Vlerësimin tim, një bravo e madhe për Tiranën për këtë fitore të sotme. Ndërsa për Laçin, pash një skuadër pak të gjatë, pash një skuadër jo shumë të mbledhur, pash disa topa të humbur, disa topa shumë të thjeshtë të humbura në mesin e fushës, edhe goli i dytë ashtu erdhi, fillimin e pjesës dytë, një top i humbur fare thjesht nga mesfushorët e Laçit dhe vlerësimin tim duhet ta menaxhoni më mirë ndeshjen. E kishin dorë ta fillosh ndeshjen me një gol, është një bonus shumë i madh. Çfarë duhet të bënte ndryshe Mezani, mendon Ledio, në pjesën e dytë për të reaguar? Po sigurisht që pjesa e dytë ishte ndryshme e Laçit nga pjesa e parë. Nëse në pjesën e parë Laçi rrezikoi, shënoi që në minutën e dytë rrezikoi 2-3 herë me rastet pastra me anë të shkurta, siç e tham edhe në pushim të pjesës. Në pjesën e dytë nuk u pa Laçi deri në minutat e fundit ku rrezikoi pak portën e Tiranës. Sigurisht që prisja një Laç tjetër, edhe mbas pushimit, por edhe mbas asaj humbje në Kukës, prisja një Laç tjetër, edhe me ardhjen e Guidos apo edhe të shkurtajt. Sigurisht un prisja një të këta lojtar të bënin diçka më tepër, por është ajo që tha Andi që Tirana ka karakter, Tirana tregoi që ka potencial, ka një treshe në sulm, Xhixha, Hasani edhe Patrik që për mendimin tim ishin nga më të mirët, dhe besoj që e meritoi fitoren sot dhe bëri në një fushë shumë të vështirë siç është Laçit, bëri një fitore plotësisht merituar. Me që përmendëm edhe Guindon, si të duk sot Andi, rikthimi te Kurbinasit? Apo i duhet koha e nevojshme edhe për... Ne e thëmë për para emisionit që ne nuk e dim se qëfar forme është, se si ka luajtur, se ku ka luajtur, se qëfar ka luajtur,
nuk dinim, s'kishim asnjë informacion për këtë futbollist për minutat e tij. Normalisht ne e njohim që nga sezoni i shkuar që ishte golçhënuesi kryesor i kampionatit shqiptar, por vlerësimin tim sot kishte ato lëvizjet e tij në pjesën e parë, por don akoma kohë, ritëm, por shkurta i sot ka qenë një rrezik, sidomos në pjesën e parë. Shënoi golin, kishte edhe dy raste, duhet me patjetër njëri nga të dy raste ta shënonte, sepse ishte pa portier fare. Mm-hmm. Dhe nëse rezultati shkonte 2-0 do të flisnim ndryshe, por nga ana tjetër Tirana, siç e thëm, tregoi karakter. Mirë, do të shkojmë te Genti, është me trajnerin e Tiranës Orges Shehin. Po, jam me trajnerin Shehin, cili ne uroi për fitoren në këtë ndeshje që realisht është e vështirë në lart gjithmonë. Arritët ta përmbysnit me çfarë përgjigjesh kthenin Tiranë detin. Patjetër që ishte ndeshje e rëndësishme, është gjithmonë mbrapa kundërshtare që është gjithmonë aty në mesën ose në pjesën e sipërme të renditjes. Sigurisht që e filluam keq, që 2 minuta me gol që bëhet akoma më e vështirë, por pastaj vlen për të komplementuar skuadra që nuk e humbi të ruan asnjëherë. Pra edhe kur do dilim sul, dilim me manovrën tonë, pra me pasimet shkurtna dhe duke qenë gjithmonë me logjik, mos me kalu gjithmonë pastaj në nervozizëm. Sigurisht pastaj kur interpretohet mirë ka edhe disa gjëra të vogla që sidomos pjesën e parë nuk ishin shumë agresiv tek pjesa e fundit të fushës. Aty arritëm të shënonim, por kemi bërë ndeshje të mund të shënojmë akoma më shumë. Studio. Andi. Shej komplimenta për fitoren dhe për paraqitjen e skuadrës. Treguat karakter shumë të lartë, mbasi vinit mbas dy humbjesh, atë fitosh në fushën e Laçit nuk është e thjeshtë, e dinë të gjithë. Normalisht vuajtët në pjesën e parë, sidomos në gjysmë hapësirë midis Ismail Geci dhe Najdovskit. Por në pjesën e dytë ju vepruat me shumë është kompliment nga ana ime, me shumë inteligjencë ku zëvendësuat kok Ismail Gecin me Toshevskin dhe loja ndryshoi. Gjithashtu në pjesën e dytë pash një skuadër shumë agresive, një skuadër me shumë uri, me shumë grind dhe për këtë të komplimentoj. Është vërtet që kundërshtari lavuri në vështirësi sepse uriniste direkt me topin pasimin mbrapa dhe kërkonte direkt thellësinë, duke pasur edhe lojtarë me eksperiencë që kanë shkurtë që din ta gjej kohën mirë me sulmu zonat. Kjo ishte vetëm ajo që na vun vështirësi ose me një top të gjatë që se musit tyre e ulti topi për lojtarë tjerë. Ne në pjesë të dytë kemi bërë mjaft mirë tranzicionin pozitiv, kemi qenë gjithmonë presion dhe gjithmonë në rinisje, sidomos me dy mesfushorët tonë qendror dhe jo më kot pastaj nga që patën shumë volum dhe shumë konsum, kërkonim dhe i ndruam, sepse pastaj na vinte pak vështirësi tek shkuar në presion e dy qendër mesfushorëve të tyre. Pra, më mendoj që kemi interpretu mirë disa faza, por sidomos tranzicionin e kemi bërë mirë dhe na ka dalë për harësot. Keni transferuar mercatën dimërore Regi Lushkan, mesfushorin e Laçit. Gjithashtu, në informacionet tona është që Kallaku është larguar për tek skuadra e Teutës. Mendon që mesfusha e Tiranës do të forcohet apo do dobësohet me këtë lëvizje? Mund të ishin lëvizje të orëve të fundit, dhe u afru Regi dhe lëvizi Kallaku. U mendoj që kam pas mesfushën shumë të mirë, mesfushë shumë solide, sigurisht pasaj që edhe ardhja e Lushkajt e përforcon. Por, mos harrojmë që mbetet akoma në kokën time pikpyetja e Veselit, Limajt. Dhe një është një nga arsye që deri me 31 janar, kur ai të qartësohet det, çfarë do të bëjë, do të qëndrojë apo do të largohet. Pastaj mas 31 janarit, kur çdo njeri është i qetë dhe çdo njeri e merr vendimin përfundimtar, sepse edhe merkato mbyllet, atëherë do të jetë gjithmonë pjesë shumë përbërës dhe rëndësishme e formatit. Kemi mesfush të mirë, kemi 6 lojtarë aty që edhe Qefalin e uroj që u rikthye sot, një lojtar me armë që un kam shumë besim tek ai. Kemi mesfush shumë të mirë dhe dublime pozicionesh që nuk na vënë vështirësi kush mungon sot apo nesër. Më falë, edhe një të fundit, shkurtë, keni pas një problematikë ku futbolistët nuk janë paraqitur stërvitje për arsye të pagave të prapambetura. Është zgjidhur kjo ngarkesh? Patjetër ishte dita parë e rifillimit dhe njerëzit kanë nevojë të qartësohen,
dhe si nga dy ekra, si nga punë dhënëse dhe ka punë marsi, pas asaj takimi që kemi bërë presidenti që e zgjidhi shumë shpejt situatën dhe tani besoj se situata është e zgjidhur, sigurisht ne jetojmë në Shqipëri dhe ka edhe problematika vonesa, por duhet të jemi të qetë dhe të qartë që gjithmonë mundi të shkojë tek i Zoti. Dhe mendoj që jemi situatë ndryshe nga ajo që e filluam dhe shpresoj që gjithmonë vazhdimësia të jetë akoma më e mirë. Sukses. Gjesë urime, suksese një vit mbar. Sigurisht që pa ju hequr asnjë merit nga kjo fitore e merituar. A mendon se ju ndihmoi ai golin minutën e fundit pjesës parë për të vazhduar, për të arritur në fitore? Përshëndetje Ledio, të rrë edhe juve një vit më barë, me shëndet, se kjo është kryesoria, pas e tjerat shkën e vinë. Sigurisht që kur arrinë shënon skuadra, rigjen besimin, rigjen forcën, rigjen optimizmin, dhe shumë rëndësishme golje. Aq më tepër, kur ti po ke lojën kontrol, dhe duke kaluar minutat, pastaj situatat bëhen aq vështira, sa skuadra nervozohet, zonat bëhen aq të vogla për të zënë ose për të kapur, dhe sigurisht që golit ndihmon dhe të fut pjesë e dytë pasi me një optimizëm e një dëshirë tjetër. Ka edhe një pyetje shumë e shkurtër. Mendoni se Hasani do të jetë zëvendësuesi ideal i Xhixhës, ashtu sikur se ky fundit bëri me Seferin? Tani Hasani është pjesë përbërëse e jona që në fillim sezoni dhe nuk është se do të zëvendësoj, Hasani është lojtar kualitet, her pas here e ka nxjerrë nga situata, sepse ka kualitet në këmbë dhe ti, ne po mundohemi ta shfrytëzojmë sa më shumë duke ndryshuar ose duke gjetur lojën e përshtatshme për të, dhe sot jo vetëm për golin, por në të gjitha pozicionime, sepse sidomos pozicionimi është shumë i rëndësishëm për një winger. Nuk dim situatën e Xhixhës, ndoshta edhe mund të transferohet, por të shohim pasaj se çfarë do të ndodhë. Nuk di çfarë përgjigje të jap që përgjigjen mund të lëvizi apo jo. Okej, mirë, falenderojmë trajnerin Çeje. Ndërkohë që do të flasim pak edhe për ndeshjen tjetër, atë mes Bylisit dhe Kuksit, ndan pikët këto skuadra, pra në barazim pa gola, ndërkohë që do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë edhe trajnerin e Verilindorëve Raman Hallaçin. Hallaçi, me çfarë ndjesie dilni nga kjo sfidë? A ju kënaq barazimi? Në pozitat që jemi, kuptohet nuk në vjen mirë, që nuk arritëm do të themelnim tre pikët. Ishim munduar gjithë këture ditve në stërvitje që të arrim të bindim çdo lojtar, për të mënyrën e të luajtur si që kërkoj unë. Skuadra është munduar si një pjesën e parë dhe pjesën e dytë. Në pjesën e parë, ja thash dhe skuadrës ku mbaroj në pushim, që nuk po dalim do të kloja jonë, nuk kryuam do të rastë, nuk e vëmë do të në presion kundërshtarin. Skuadra Bylisit kishte tre momente, por nuk e në situata loje dhe nuk mendoj që ishim të rështuar në keqë. Mendoj që vendosja jo në fazën mbrojtje ishte e mirë, por nuk parinim do të mbanim topin që të kryonim me pasja përsi në fazën sulmuse. Mendoj që pjesën e dytë undryshu pak loja, fillum dhe mbajtëm pak topin më shumë, e shërkulluam e pasere që nga e majta apo nga e djatha, nuk patëm goditi nga distanta, nga munguan, dhe duhet të merim më shumë nga nësorët dhe të shfridzonim qovë Dacin, qovë të Barbozin, sepse janë lojtarë shtatë lartë. Dhe ne po mundohemi edhe në strevitje, mundohemi dhe të përshtatim e që pikërisht me kërësime nga kratë të rrezikojmë, sepse i kemi sulmuesit shtatë lartë. Nuk mund të thonë që jemi zhgënjur, sepse ja thash skuadrës në përfundim, ja thash çdo pikë ka vlerë, sepse ne jemi në situatë të vështirë, dhe normalisht në huditit për njerë nga kjo situatë, duhet durim, por çdo pikë ka vlerën e saj. Çfarë prisni nga merkato? Kuksi ka pasur shumë largime, cili është reparti ku e ka më të nevojshme skuadra për të përforcuar? Po, kemi patur disa largime, ka ardhur një qendër mbrojtës, rezultar lojtari Kuksit, po shikojmë për të afruar dhe do një lojtar krau, majtas apo djathas, me sufro qendër, dhe të shikojmë pas taj deri në minutët e fundit të mërkatës, nëse mund të ketë një letarë cilësorë, pëse jo të afrojmë, por unë kam foljur me skuadrën vazhdimisht dhe i kemi thënë gjyrat hapur që skuadrë ka kualitete, ka letarë cilësorë, por thjeshtë ka qenë pak një situatë e rënduar dhe normalisht në duhet pak durim,
dhe të vazhdojmë forca sepse kemi çdo gjë në këmbët tona. Kështu që ne si staf do bëjmë maksimumin në pjesën tonë dhe lojtarët të japin maksimumin në lojë. Kam besim që do dalim me sukses deri në fund. Studio? Andi. Përshëndetje Raman. Normalisht keni tre ndeshje në krye të skuadrës Kuksit. Ndeshja e parë kundra Partizanit, një pjesë e parë jo e mirë nga Kuksi, por pjesa e dytë ishte me të vërtet fantastike. Ndërsa ndeshja e Laçit ju fituan në rezultatin, kundra Laçit fituan në rezultat 1-0, ndërsa sot 0-0. Pra në tre ndeshje që jeni në krye të Kuksit, keni marrë 4 pikë. Pyetja ime për ju është, mjaftojnë këto 4 pikë që Raman Allaçi të jetë trajneri definitiv i kësaj skuadre? Po, është vërtet. Andi, që me Partizanin bëm një pjesë të dytë të mirë, një pjesë të parë nuk u përsa të mirë. Më pas me Laçin mendoj që bëm një ndeshje shumë pozitive, i kishte luftë sportive dhe skuadra u përgjigj mirë. Sot ndoshta, siç e thash, nuk ishte skuadra që ne mendojmë që të kemi në çdo ndeshje. Kuptohet në ndeshjen tjetër me patjetër do jetë një skuadër komplet ndryshe, se sot ndodhëm pak në vështirësi. Kuptohet, drejtuesit më kanë dhënë besimin për të vazhduar që të jem trajneri i Kuksit. Kuptohet, mund të kishim pse jo, të kishim edhe pak më shumë pikë, do ishte më mirë, por siç e thash, në këtë situatë është normale që do ta ndiejm pak atë presionin sepse kur e shikojmë klasifikimin, nuk na pëlqen ta shikojmë veten aty ku jemi, por na duhet pak durim sepse në këtë situatë duhet qetësi dhe mendoj që do t'i rregullojmë gjërat dhe do i marrim pikët maksimale. Por unë kam besimin e drejtuesve që të vazhdojnë në krye të skuadrës të jemi unë kryetrajneri. Allaçi, normalisht jemi mësuar rrallë shikojmë skuadrën e Kuksit këto vitet e fundit, sidomos në tilla pozita, në fund tabelës klasifikimit. Normalisht ju jeni një ish kapiteni kësaj skuadre, gjithashtu jeni një zëvendës trajneri 21 vjeçarëve të Kuksit. Pyetja ime për ju është ku është bërë gabim në këtë vit tek skuadra e Kuksit që nga fillimi? E kam pyetën koncept. Po, shumë e drejtë, shumë e drejtë dhe shumë e qartë pyetja Andi. Kuptohet ndër vite Kuksi ka patur një skuadër shumë serioze dhe shumë të fortë. Ndoshta në këto 2-3 vite shumë lëvizje në mercato, që është pak e vështirë të krijosh grupin. Këto kemi folur vazhdimisht me drejtuesit, nuk duhet të krijojmë një skuadër të momentit, por duhet të krijojmë një skuadër për vazhdimsinë. Edhe kuptohet të shqetësime kanë ardhur në këto 2-3 sezonet e fundit, sepse lëvizjet e lojtarëve është një problem shumë i madh. Duhet të jemi të kujdesshëm, patën 70% e skuadrës mos lëvizë nga sezoni në sezon, se më pas gjërat do vështesohen. Mendoj që është vetëm lëvizja e lojtarëve. Ndërsa edhe një pyetje fare të shkurtër, normalisht me kontingjentin që ju keni, mendoni që vetëm do të luftoni që të shpëtoni kategorinë apo do të luftoni edhe në Kupën e Republikës? Në Kupë patjetër, ne do tentojmë të shkojmë deri në finale. Në kampionat nuk mund të themu që sot ne pretendojmë për Kupat e Europës, sepse duhet të zgjidhim mirë gjërat, të largohemi nga zona e ftohtë dhe më pas shikojmë çfarë mund të ndodhë. Por në këtë moment kam folur me skuadrën, nuk dua të dëgjoj asnjë lojtar që të thotë ne do kapim Kupat e Europës, por ne duhet të largohemi nga zona e ftohtë. Më pas ti shikojmë gjërat dal nga dal. Sukses. Mirë, falenderojmë trajnerin Hallaçi. Ndërkohë që siç e përmendëm, sot luhet edhe një sfidë tepër interesante, siç është ajo mes Partizanit dhe Vllaznis. Në këtë moment do të shkojmë në një lidhje të drejtpërdrejtë me kolegun Olsi Tujani nga stadiumi kryeqytetasve për na treguar të gjithë atmosferën dhe se si pritet kjo sfidë. Përshëndetje Krivisa, përshëndetje studio. Ndoshta është e çuditshme, por do ta nis me një lajm të momenteve të fundit. Giuliano Skuka do ta nis nga stoli këtë ndeshje për Partizanin. Partizani pret Vllaznin, ndërkohë që sulmuesi, për shkak të paktën sipas informacioneve që ka marrë nga burime brenda klubit, ka pasur një periudhë gripale disa ditore dhe ka vetëm 2 ditët e fundit ka bërë stërvitje me skuadrën. Kësisoj ai është programuar që ta nis nga stoli, por pjesën tjetër të formacionit mund t'ja bëjmë dije edhe më vonë. Partizani dhe Vllaznia vinë më të uritur as e kur për të fituar në këtë ndeshje. Shkodranët për të marrë një revansh nga ajo ndeshje e fazës parë, vinë me disa mungesa, gjithmonë me shumë mungesa këtë vit trajneri Mireliosa, ndërkohë që nuk do të ketë Latifin, i cili po pson dëmtim pas dëmtimi në miqësorin e fundit me Egnatian, ka marrë edhe një herë tjetër goditje në pjesën e kockës që ka dëmtuar të këmbës dhe nuk do të jetë i gatshëm për këtë ndeshje, më saktë
Ka mësuar që ai është në Kosovë për të kryer një terapi intensive rikuperimi. Gjithashtu, Boshnjaku është dëmtimi më i fundit të skuadrës së Vllaznisë gjatë ditës së djeshme në stërvitje. Ai ka marrë një goditje në gjuhë dhe gjithashtu asaj nuk do të jetë. Juric mungon për Karton dhe Bulatović, i cili nuk është rikuperuar ende. Nga ana tjetër për Partizanin do të mungojë Masanga, i cili nuk është i gatshëm të paktën deri në këtë moment tek çu bëhet me dije. Atmosfera më duket e mirë, paraprakisht kanë filluar të vinë tifozët edhe pse është ende herët, por shkallët e stadiumit kanë filluar të mbushen dhe lajmi i mirë është që ka edhe tifoz jashtë rrethimit të këtij kompleksi sportiv të këtij stadiumi kësaj. Besoj dhe shpresoj që do të ketë një numër të konsiderueshëm tifozësh. Okej, okay, Olsi, do të jemi përsëri bashkë më vonë për formacionet, por sigurisht do të japim edhe çmimin të ditësarës. Mirë, përqendrohemi flasim për dy takimet që u luajtën. Do arrit dot Laçi Gentian Mezani që të reagoj pas këtyre dy humbjeve radhë Ziledio? Problemi nuk është ke dy humbjet, problemi është ke mënyra se si ti do të shkosh tek fitoria. Sigurisht që e tham dhe më lart. Laçi i kishte mundësit për ta mbyllur ndeshjen sot. Shkurta është ai që humbi raste flagrante dhe mund ta çonte në 2-0 dhe në 3-0, sepse ishin raste të pastra që vetëm shtyrja e topit në rrjet kur thon mund të duaj bër. Në qoftë se do të kishim një rezultat tjetër, edhe loja nuk do të ishte e këtij niveli, por edhe Tirana do ta kishte shumë të vështirë për ta kthyer. Megjithatë, unë them që Laçi e ka cilësin, e ka potencialin, por që është ajo ana psikologjike tani që duhet ndryshuar tek edhe ardhja, edhe Guindo nuk ishte, unë besoj që nuk ishte në 100% që në ti, sepse e pam shumë herë duke ecur, nuk, do të thënë, përgatitja e tij fizike nuk ishte aty ku duhej, aty ku ne e dim se çfarë cilësish ka ai. Ndoshta edhe vendi, pozicioni ku Guindo luante pak më i tërhequr, domethënë mbrapa shkurtaj, ndoshta e ka, por që besoj që Laçi e ka potencialin për të ecur. Mirë, po flasim për Laçin, kemi tashmë trajnerin Gentian Mezani. Mezani e nisët mjaft mirë, shënuat një gol shumë të shpejt, pastaj rastet shpërdorura që mund ta çmbyllë ndeshjen që në pjesën e parë. Sigurisht që kemi shpërdoruar jashtëzakonisht shumë raste pjesën e parë dhe normalisht më pas erdhi ndeshkimi në dy raste të tjera nga Tirana. Qofse do të kishim shënuar diçka më, një gol më tepër, mendoj që do të ishte një rezultat tjetër, mendoj. Ndoshta pa diskutim, sepse ne i patëm mundësitë tona pjesën e parë dhe në momentin që nuk shënon pa diskutim që kundërshtari do të bëj punën e vet, edhe një kundërshtar si Tirana që nuk fal në momentet që i shfaqen rastet aty. Më vjen shumë keq sepse kemi pësuar dy gola në momente që ne jemi munduar gjatë sa jave që ti punojmë dhe ti përgatisim pa diskutim, si në rastin e parë në goditje në këndi që pa diskutim që ne kemi një shtatë larsi dhe pa diskutim që duhet ishim ne ata të parët në zonë, pra ti kishim në rekuperuar gjitha topat, por dhe goli dytë, një veprim që kam kërkuar gjatë gjithë javës, një veprim që e dinim, që Asani është një par që godet mjaft mirë me të majtën dhe ju nga brënda. Kjo më vjen keq, por gjithsesi unë mendoj që duhet sa më shpejt të reagojmë dhe të ndryshojmë mentalitetin mbi të gjitha. Studio. Ledio. Në radhë parë gëzuar dhe një vit mbar me zanë, shëndet. E rëndësishme, sigurisht që ato rastet të humbura kondicionuan edhe këtë humbje të Laçit. Në qoftë se shkurtaj do të shënonte, ne e thamë edhe më pak më përpara, qoftë se do të shënonte golin e dytë apo golin e tretë, do të kishim një tjetër rezultat. Megjithatë, unë pash një Laç që në pjesën e dytë e uli pak ritmin, uli pak vigjilencën, sidomos ndaj ekipeve si Tirana, apo Partizani, apo ekipeve me emër, duhet të jesh shumë i kujdesshëm, aq më tepër që Tirana në minutat e fundit barazoi. Nuk e pash Laçin në pjesën e dytë me atë përkujdesje që e pash në pjesën e parë. Kjo për mua ishte fatale për rezultatin e ndeshjes. Është e vërtet ajo që thatë, pa diskutim.
Normalisht shkurta ishte një forcë përpara, sepse mbante skuadrën lart, i jepte pak frymarrje dhe pa diskutim që ishte edhe i rrezikshëm para portës, por ka qenë shkurta i vjen mbas dëmtimit dhe nuk ka pasur mundësi të stërvitet me skuadrën ashtu siç duhet. Pa diskutim edhe ajo që thatë juve, Guindo normalisht nuk është në 100% në vetë, sepse dhe ai ka ardhur me vonesë në skuadër. Por ne jemi munduar me këta lojtarë që kemi që të bëjmë më të mirë në mundshme. Mendoj që janë shumë të mirë, janë lojtarë që kanë potencial, kanë mundësira shumë të mira dhe faktuan, mendoj, pjesën e parë. Sepse në momentin që do të shënonim diçka, si që thash dhe pak më parë, do të kishim një lojtë ndryshe dhe një rezultat ndryshe. Por është e vërtetë edhe ajo që ne ulëm vigjilencë dhe nuk na falet, sepse Tirana është një skuadër që lufton për gjithkohon për të fituar dhe është një skuadër që ka cilësi në brëndësitë vet. Ato momente që ne neglizhuam, që u shfaqen në fushën e lojës, ato momente ne psuam gol. Dhe prandaj e thash pak më para, nuk na falet, duhet një mentalitet ndryshe, duhet shumë punë dhe të vazhdojmë për para të marrim më të mirën e mundshme në çdo ndeshje. Përshëndetje Mezani. Normalisht për këtë ndeshje un kam dy mendime. Një mendim pozitiv për sa i përket se si ju e niset lojën, se si ju e kishit menduar lojën, gjatë gjithë kohës, në momentin që ju meritoni, tentoni thellësinë në midis gjysmë hapësirave për Vasil Shkurtaj, që u shfaq shumë rrezikshëm në dy ose tre raste, në një moment shënoi dhe kishte dy momente të tjera që mund ta zgjidhte më mirë, ndërsa mendimi im negativ për këtë sfidë, sidomos pjesa e dytë, futbollistët humbin topa shumë të thjeshtë në mesën e fushës dhe në momentin e golit dytë u ndëshkuat për këtë arsye dhe kjo është një diçka që duhet rregullohet, por përveç kësaj në pjesën e dytë unë nuk e pash atë dëshirën, atë grintën e Laçit që jemi mësuar shpesh tash këtu. Këtë drejtë, Andi, si që thatë edhe më para dhe si që theksuam që normalisht ullë ritmi, ullë psikologikisht me dojmë për qëndrimi, ajo që nuk falet në një ndeshje futboli, pra çdo futbolist duhet të ketë 100% e përqendrimit maksimal, por do të analizojmë mjaft mirë këtë ndeshje, do të shikojmë me intensi gabimet që kemi bërë, sepse normalisht janë disa momente që jo vetëm rastet e golave, janë disa momente tjera që Tiranës i kemi më dhënë mundësi për të qenë rrezikshme. Dhe do të mundohemi t'i përmirësojmë sa më shpejt që t'jetë mundur, sepse ndeshjet fillojnë edhe paksojnë dhe pa diskutim që nuk na lejohet gabim tjetër. Keni pësuar humbje kundrejt Kukësit në Kukës, u mundët sot me Tiranën, gjithashtu keni ndeshje shumë të vështirë në Shkodër, javën tjetër. Normalisht me humbje një pas një, normalisht skuadra futet në krizë. Si do të zgjidhni këtë ngërç? Unë nuk duhet mendoj krizën absolutisht. Do të flasim çështja psikologjike për momentin, edhe pse është humbje pa diskutim, nuk është e mirë, nuk diskutohet, por është, do të flasim, kam lojtar me eksperiencë, kam lojtar mendoj që janë mjaft pozitiv, kam lojtar me cilësi dhe mendoj që duke folur me njëri tjetrin, duke rregulluar ato pozicione që ne kemi, mendoj që do t'ja arrim. Çdo ndeshje ka rrezikshmërinë e vet, jo vetëm Llaznia, që është ndeshja e radhës, por çdo ndeshje është e rrezikshme. Ky kampionat prandaj është shumë i fortë të vit, mendoj që çdo skuadër të vendos në vështirësi. Mirë, e falenderojmë trajnerin Mezane. Ndërkohë që nga Laçi do të shkojmë përsëri edhe një herë tjetër në Adushmuça, sepse Kevi do të jetë me trajnerin e Bylisit Bellaj. Bellaj provua sot me gjitha mënyrat, nuk shënua dot, duket se dhe kartoni kuq i qoshkut, sikur i apriu këmbët skuadrës. Në radhë të parë dua t'ju uroj juve dhe atyre që janë në panel të kenë një vit të mbarë dhe plot shëndet. Për sa i përket ndeshje sot, nuk mund të them se jam i pakënaqur nga çunat, pasi filluam mirë, e kishim Kukësin në gjysmën fush, pjesën e parë nuk krijojmë ato rastet e shënimit që mundet, po gjithsesi e kishim lojën e zotrim, nuk rrezikuam asnjëherë mbrapa. Kjo ishte pozitivja e pjesës e parë. Pjesën e dytë na u dha mundësia me rastet e Qardakut, me të Felipes, po edhe me goditjen me kokë të Jankut që mund të shënonin. Por më rëndësishme e kësaj ndeshje, atë që duhet të mbajmë është pika që morëm, pasi është një ekip që ne kemi rival direkt për të luftuar, dhe si ndeshjet e tjera që kemi bënë në shtëpi nuk humbëm.
Kjo është pozitivi e kësaj ndeshje. Jam shumë i kënaqur nga shumë me ata që nxorën në fushën e lojës, edhe ata që u futën në pjesën e dytë, po edhe ata që filluan pjesën, dhan maksimumin. Po të vazhdojmë kështu të japim maksimumin në çdo ndeshje si luajtëm sot. Besoj se do të arrijmë në fushën tonë të paktën të futemi tek ajo rruga e fitoreve që e kemi harruar. Studio? Arjan gëzuar dhe një vit të mbar. Sigurisht që ishte një ndeshje e mirë për Bylisin, po unë atë që vura re gjatë gjithë lojës, edhe pse krijuat shumë raste, por cilësia e lojtarëve përpara portës la për dëshiruar. Domethënë edhe mënyra se si ato donin të shkonin ke porta, donin të rrezikonin, donin ta zgjidhin, për mua la për dëshiruar. Kështu që unë besoj që ndoshta ka që është mundësia e ty lojtarve për të dhënë, e rëndësishme ishte të fitonit, por që barazimi besoj ishte më i drejt. Barazimi, si që erdhi loja, është më i drejt se ngelëm dhe me 10 lojtarë dhe që nga momenti që doli kioshku, kuksi ypi lartë, po edhe ata ngelëm me 10 lojtarë pasi morën direkt pas kartonit tonë të kuqi dhe ngelëm prapë u barazua loja, por atë kam thënë dhe erë tjetër, duhet të gjejmë qetësinë dhe të zgjidhim situatat para portës, pasi kur të jepen mundësitë, duhet të zgjidhësh më të mirën që të shënosh, o të pasosh, o të godasësh vetë. Këtë e kemi pasur si defekt edhe vazhdojmë ta kemi. Besoj, ajo është, çdo gjë është psikologjike, nga momenti që krijohet pozitive negative, energji negative brenda vetes tënde dhe gjendesh para portës dhe nuk shënon, ajo vazhdon. Po besoj ta kapërcejmë të jetë ndeshje fundit që nuk zgjidhim këto situata që na jepin para portës. Përshëndetje Bellaj. Normalisht pash që keni bërë dy ndryshime sot. Një ndryshim në skemën taktike 4-3-3 që vendoset, 4-2-3-1 dhe gjithashtu pash ndryshim në mesën e fushës. Loran si një mbrojtës i majtë që i mësuar shpesh ta shikojmë, sot e pam në qendër të mesit fushës dhe Muçollarin si mbrojtës të majtë. Sa i kënaqur jeni sot me këto dy ndryshime që keni bërë? Shiko, edhe Muçollari dhe Lorani. Muçollari sidomos që luajti për herë të, domethënë filloi si titular ndeshjen e tretë, pas Egnatis që luajti me 5 me Erzenin, edhe me Egnatin që filluam me 5 në mbrojtje, dha sinjale të mira që tregon që e ka atë eksperiencën që mund të ndihmoj. Edhe sot nuk është se jam i pakënaqur nga Muçollari, jam i kënaqur dhe nga Lorani, pasi Lorani ka atë kualitet që mund të luajë dhe majtas dhe në qendër e ndihmon ekipin sidomos me vapimet e tij dhe me sigurinë që ka të topi. Është shumë i shpejt kur do të markojë dhe prandaj edhe shfrytëzojmë nga këto momente Loranin në qendër pasi ndeshjet i kishin bërë problemin ton kryesor erdhi duke treguar probleme në qendrën e fushës, në mesfush dhe prandaj futëm Loranin që të bëhet një çik rregullator i mesfushës dhe këto tre ndeshje që ka luajtur besoj ja ka arritur qëllimin. Po edhe Muçollari nga krau majt na ka ndihmuar. Sot nuk kisha atë gjendjen e mirë pasi ishte edhe loja që luaj më shumë me topa të gjatë, pasa vertikal, nuk ju dha mundësia të dilte shumë në krah, por gjithsesi jam i kënaqur, edhe nga Muçollari po edhe nga Lorani. Munduam të ndronim atë skemën te 4-3-3 për të dhënë më shumë edhe të japim një çik frymë sulmit që të marrim pjesë me më shumë futbollist. Pjesën e dytë ja arritëm qëllimit kur e bën me 4-2-3-1. Dolëm të kajo loja tonë duke ikur me kundërsul me të shpejta, por nuk arritëm të shënonim. E gjithë puna që bëhet është për golin. Nuk e realizuam, por vazhdoj. Bellaj, në tre ndeshjet e fundit, keni arritur të grumulloni 5 pikë shumë pozitive, dhe kjo reflektohet edhe ndeshjen e sotme, që u pa që ju po thuaj se e dominuat gjatë gjithë ndeshjes, që akullimin që nga portieri me mbrojtësit, ishte një bylis i rrjedhshëm. Sa mendon që do të vazhdoj kjo e cëri pozitive e kësaj skuadre duke parë që kemi Tiranën javën e arshme në kryeqytet? Andi, në fillim luajmë ndeshjen e kupës me Vllaznin të premten të martën, pastaj shkojmë me Tiranën. Gjithsesi, të dyja ndeshjet i mendojmë, në fillim mendojmë Vllaznin, pasi e presim në shtëpi dhe e curia në kupë do jetë shumë e mirë për anën psikologjike të futbolistëve, jo se kjo është më e mira. Po për Tiranën do përgatitemi që nga nesër sot harrojmë gjithçka, pozitive ishte ajo që the është rezultati pozitiv. Kemi tre ndeshje që vazhdojmë, një fitore, dy barazime me ekipe që Egnatia dhe Erzeni
kanë emër këtë vit në kampionat, se tregojnë me renditjen e tyre, po edhe Kuksi, që nuk mund ta quajmë një ekip të vogël, megjithëse gjendet në këtë gjendje në tabelën e klasifikimit. Jemi të kënaqur nga këto rezultate pozitive dhe shpresoj dhe do punojmë për këtë që ta mbajmë rezultate pozitive, se në ekipet e mëdha kur merr një pikë është sikur të fitosh një ndeshje, në ndeshjen e radhës që ne kemi me Tiranën. Do përpiqemi, do luftojmë me të gjitha forcat që të marrim diçka, pasi ndeshje direkte me këto ekipe të mëdha, duke ditur se do luajnë me ata rivalët tanë, është e mira që mos dalësh pa gjë. Okej, okay, mirë. Edhe diçka të fundit, normalisht reflektohet në fushën e lojës kjo harmonie e mirë që po kalon grupi. Por un kam një pyetje tjetër, kur keni zëvendësuar Qardakun, pash një pakënaqësi nga ky futbollist. Çfarë ndodhi? Mund na e... Jo, Qardaku deri kishte bërë mirë, por nga momenti që ekipi kundështar fillon edhe vendosi dhe Barbozën, e rriti shatlatërsin dhe ne ishim shumë lojtarë të shkurë të pasi, kishim Loranin, Macollin, Qardakun, Benxhin, janë lojtarë që nuk janë shtatlartë, edhe aty mendova dhe unë që të shtoj shtatlatërsin duke vutë Charlesin për para që të ketë diluftimet në ajer të jetë më i fort, po sidomos në goditje standarte që është arma më e fort e Kuksit. Mire, falenderit, suksese. Falenderit. Falenderit. Mirë, do të shkojmë përsëri edhe një herë tjetër në Laç. Genti është me një prej autorëve të golave, me Hasanin. Në autorin e një super goli, në fakt, i cili provoi disa herë në këtë ndeshje, i doli e treta e vërteta. Goli 5 edhe fitoria 5 për Tiranën. Vazhdon ky rregulli që kur shënon Hasani, Tirana fiton gjithmonë. Po inshallah vazhdon deri në fund sezonës, sa është shënoi. Të fitojmë. Po më rëndësishme është që morëm një fitore shumë të rëndësishme në këtë teren të vështirë në Laç, edhe pse morëm golin qysh minutën e parë. Ekipi ishte mjaft i qetë në vazhdim, të ndërtu aksionet, të mbajtë posedimin e topit, edhe besoj se e merituam 3 pikë në fund. Në fillimin e këtij sezoni, kur pyetëm Redon Xhixhën, ai e gati të bësh Taulan Seferin në Thonjza, pasi ai do të largohet në aspektin e golave, ja ka dalë më së miri. Duket sikur Tirana është në të njëjtën situatë, prapë Xhixha mund të largohet. A jeni ju gati tani të bëni Xhixhën, thonë, edhe pse ju keni verat e tua si futbollist? Po normalisht po, edhe nëse i ken Xhixha, do jam unë, do janë lojtarët tjerë, Patrik, Nikshi që do zaventsojmë, mendoj se kemi cualitet dhe mendoj se edhe do ja dalim. Edhe nëse i ken Xhixha, atëherë do kemi lojtarë të tjerë. Studio. Përshëndetje Hasani. Normalisht keni bërë një kampionat shumë të mirë, në momentet e caktuar edhe kur Tirana nuk ka luajtur mirë, Hasani e ka zgjidhur me goditjet jashtë zone, ku Tirana sot ndodhet në vendin e dytë edhe për golat e juaj, edhe për pikët e juaj. Jeni një futbollist që në fushën e lojës keni një imazh shumë të kompletuar, shumë korrekt, shumë serioz, shumë fair play. Kam shumë komplimente për ju, por kam edhe një pyetje. Kur do ta shikojmë Hasanin me kombëtarin e Kosovës të grumbullohet sërish? Pikëspore, faleminderit shumë për komentin dhe dyta. Nuk e di, nuk është se kam pasur kontakte me trenerin e ri. E im jam betë që të vazhdojmë me këtë formë dhe nëse ata e mendojnë që të më thrasin, unë do jem i gatshëm. Nëse jo, atëherë s'ka problem. Por nuk kam pasur kontakt me trenerin që është tash te kombëtarja. Hasani, i ke vendosur një objektiv vetes, sa gola do të shënosh këtë sezon, pse jo për t'ju afruar edhe Xhixhës? Jo, nuk kam vendosur numër sa gola do të shënoj, shpresoj vetëm që të fitojmë titull, një e fitova, shpresoj edhe dy të fitojmë edhe do kompletohemi. Me triplet, apo ja? Po. Genti? Po, ne do të falenderojmë Hasanin, i cili do të shkoj tani sepse autobusi i ku dhe po e pret jashtë rrethimit stadiumit. Falenderoj, ndërkohë që unë do t'ju them një lajmë. Ndeshjen e sotme ka pasur dy scout nga Kroacia, ndoshta për të parë nga afër Redon Xhixhën, i cili çdo ditë më shumë qarkullon lajme për të për një transferim të mundshëm. Pas përfundimit të ndeshjes ka pasur një takim me presidentin Refika Lili, që ndoshta janë duke diskutuar shifrat ekonomike. Okej, faleminderit Gendi edhe për informacionin. Ndërkohë që do të kalojmë edhe një herë për herë të fundit te Kevin, sepse është me futbollistin e Bylisit Jankun. Padyshim Janku një nga pikat më të forta të Bylisit. Janku, një ndeshje pozitive në aspekt personal sepse skuadra nuk poson, por duhet jeni zgjënjur që nuk erdhi fitoria. Po jam i kënaqur për ndeshjen pozitive që kanë zhvilluar, por mund të them që edhe ekipi gjithashtu ka zhvilluar një ndeshje të mirë.
jam, nuk mund të them jam i zgënjur me rezultatin, pasi ishte një rezultat që nuk mund ditësi i mirë, meritonin pak më shumë, na mungon aqëtësia pa raporte, por mendoj që të vazhdojmë kështu dhe në vazhdim, pasi vim në atë ndeshje pozitive. Mbyllët një vit 2022 në aspekt personal pozitiv, çfarë prisni nga viti i ri? Është tepër herë për të folur për këtë vit, thjesht dëshiroj që ekipi të ecë sa më shumë, të vazhdojmë rezultate pozitive, të përmbushim ato objektivat që ne kemi. Studio. Janku, ju e morët një ftesë nga Edi Reja në kombëtaren shqiptare. Prisni përsëri një të tillë nga trajneri i ri Silvinho? Shpresoj të jap maksimumin çdo ndeshje dhe pse jo, të gjitha kemi kënaqësinë që të jemi pjesë e kombëtares. Shpresoj. Andi, kemi diçka për Janku? Patjetër që kam diçka për Janku. Përshëndet Janku, edhe përshëndet Ant. Urime për performancat e tua që ke bërë gjatë kësaj kohe. Normalisht e nisët jo si titular në fillim sezonit, por me largimin e qendrëmbrojtësit që u largua tek Partizani me Dimoni, ju keni zënë vendin si titular. Normalisht keni luajtur edhe me luftëtarin e Gjirokastrës dhe me Bylisin tani. Gjithashtu më rezulton që jeni një prodhim i Akademisë Partizanit, por keni lindur një anin. Kjo është shumë e rëndësishme. Normalisht unë të uroj shumë suksese dhe vazhdimësi me skuadrën e Bylisit, sa më shumë zero mbrapa edhe ngoditje standarde, forca, shënosh se sot e padi një rast, por nuk arritet shënosh. Si ishte fati, falenderoj, falenderoj shumë. Mirë, të urojmë sukses e Janku, faleminderit. Ndërkohë flasim për sfidën tjetër, për super përballjen do i quaj atë mes Vllaznisë dhe Partizanit, fillimisht do të ndjekim një kronik dhe rikthehemi për ta diskutuar në Tibo Gol. Java e 16 e Abisnet Superiore rezervon një përballje interesante për kryesuesit e kampionatit. Partizani do të pres Vllaznin për të tentuar shkëputje në kryesim. Për të kuqt ka qenë një periudhë qetë, pa ndryshime në merkato, megjithëse çështja e skukës mbetet ende temë diskutimi për vetë interesimet konkrete dhe ofertat që ka pasur në klubin e kuq në adresë të sulmuesit. Në 15 javë Partizani ka kryesuar por me 16 gole të pësuar. Të kuqt kanë mbrojtjen e tretë më të dobët të kampionatit deri më tani. Ajo që lind për detyrë dhe mbetet për të parë te Partizani është nëse do të arritë të ruajë tashmë ecurinë në kryesim për të krijuar stabilitet dhe për të shmangur oscilacionet që kanë qenë jo të pakta deri në këtë pikë të kampionatit. Përballë do të jetë një skuadër e uritur, por me shumë lëvizje dhe mungesa. Josa edhe në këtë sfidë do të përballet me mungesa të shumta. Mes tyre, Juri që pezulluar me karton dhe Bulatovic që ende nuk i është bashkuar grupit në formën maksimale. Nga puna në merkato për afrimet dhe largimet e nevojshme, të përgatitjet në fush, ku që Blu do të tentojnë që të nisin mbar vitin e ri 2023, dhe ndaj Partizani do të kenë një motiv revanshi për sfidën në Shkodër, ku krye qytetasit përmbysën rezultatin. Mbyllja e vitit 2022 ishte pozitive me fitoren 4-0 ndaj Teutës, e kësisoj në kampin Shkodran vinë të motivuar për të bërë më të mirë në stadiumin Partizani. Nga një kantier në ndërtim dhe ditët e mbetura të merkatos të një ekip që synon për të ndryshuar plakën e paraqitjeve, Vllaznia e nisë për pretendimet të mëdha vitin 2023. Mirë, për para se të nisim diskutimet këtu në studio për këtë sfidë, do të shkojmë njërë të Kol Situjani, është me drejtorin sportiv të Vllaznisë, Auron Miloti. Përshëndetje Miloti, shumë lëvizje të skuadra Vllaznisë, çfarë presim konkretisht në mercato? Është hapur mercato edhe për ne, po shikojmë jo tani, po kemi shikuar, ka 2 muaj që shikojmë, duam një përfaqësim në sulm, shpresojmë që të realizohet. Çfarë përgjigje prisni nga Balaj? Konkretisht di që informacionet e mia kam që Vllaznia ka kontaktuar Bekimin dhe paraprakisht ai nuk ka qenë kategorik jo, le të themi, por çfarë e mban pezull përgjigjen e tij përfundimtare? Them edhe herë, jemi në mercato, kemi folur edhe me Bekimin, shpresoj një pozitiv, një fjalë pozitive nga Bekimi, por ne jemi si Bekimi jemi profesionist dhe presim. Do të jetë vetëm sulmi reparti për ndërhyrje apo presim edhe ndonjë goditje tjetër, le të themi? Reparti vetëm është sulmi, aty presim një lojtar. Diçka për lojtarët në largim, ka diskutime, ka bisedime apo keni arritur një akord? Të gjithë lojtarët janë me kontratë deri në qershor, nuk ka largime, përveç se ndonjë kërkesë nga një klub tjetër, por deri në qershor gjithë janë me kontratë dhe nuk do të ketë largime nga ana e klubit. E kuptoj.
Ju falenderoj. Lëvisa, unë ndërkohë mund t'ju bëj me dia edhe për formacionet, siç u thash Giuliano Skuka do ta nisë nga stoli këtë ndeshje, ndërkohë që skuadra e Partizanit vjen me rreshtimin e zakonshëm 4-3-1-2. Rexhepi do të luajë në portë, Hadroi, Sota, Vitri dhe Buxhelaj përbëjnë katërshën e mbrojtjes. Përpara në mesfush do të luaj Bruno Telushi si dik për parambrojtjes dhe në krahët e tij nga e djathta Murataj dhe në të majt Rapaj. Hoti do të bëjë rolin e trekuartistrit dhe në mbështetje të Carës dhe Mensa që do të jenë në vijën e parë të sulmit. Nga ana tjetër, skuadra e Vllaznisë, siç e thashë edhe në lidhjen e parë, vjen me shumë mungesa. Në portë do të luajë Zogovic, Smaili, Shei, Gurishta dhe Hakaj, do të luajë në simbrojtës i majt. Jonuzi, Arivoda dhe Marku në mesfush dhe Hoxha, Kaina e Mala janë treshja e sulmit. Në këtë ndeshje interesant është fakti se vëzhguesi kryesor ose tifozi kryesor për këtë takim do të jetë trajneri i kombëtares braziliani i sapo prezantuar. Linja për ju. Mirë, faleminderit Olse. Po stalat ti bën pyetje Milotit, por Milo shpesh e bombardoi pa pa. Bombardoi Olsi, do kemi mundësi edhe tjetër. Ledio, ndalemi fillimisht tek formacioni i Partizanit. Matondo da Silva e kishim të sigurt, madje Kolela ka thënë që nuk do të jenë as në stol, por na vjen edhe lajmi Skukës. Da Silva u bë kohë gjatë që nuk luan. Rreth një muaj, një muaj e pak. Matondo është vonuar në stërvitje, ndoshta e kanë dënuar, ndoshta nuk e di, por që është një munges për Partizanin. Skuka sigurisht që është një minus, sepse është emri më i lakuar në sulmin e Partizanit, por në ndeshjet miqësore që ka zhvilluar Partizani, Mensa është paraqitur mirë dhe besoj kjo është edhe një përqindje e madhe që Mensa luan sot që nga fillimi. Cara si lojtari kryesor i sulmit në kuptimin e futbollistit muaj, sigurisht e ka marrë pozicionin në 11-she. Telushi në vend të Matondos është pothuajse në një modul loje. Sigurisht vendosja e Partizanit është po ajo. Unë dua të mendoj dhe të besoj që ky pushim mos ta ketë dëmtuar ritmin e Partizanit, megjithatë është një ndeshje shumë e vështirë ndaj një ekipi që deri para disa vitesh ka qenë macja e zezë për Partizanin si brenda si jashtë, por me fitoren në fazën e parë, besoj në Shkodër, besoj që është thyer dhe ky akull edhe rruga drejt titullit, besoj që do varet edhe nga kjo ndeshje. Ndërkohë, sa i përket formacionit të Vllaznisë, Andi, mungese Bulatovic e Juric e gjatë, përsëri nuk ja del dot Liridon Latifi, jo sa thaj që e nisëm aty ku e mbyllëm sa i përket mungesave. Normalisht, për sa i përket të rëndësisë, kjo është ndeshje më rëndësishme e kësaj jave, Partizani Vllaznia. Mendoj që do jetë shumë e luftuar, duke parë mungesat të dyja skuadrave, mendoj që në peshore janë pothuajse të barabarta. Do të shikojmë një ndeshje të luftuar, shikoj tek Partizani, sidomos shikoj kapitenin Telushi të rikthehet në formacionin titullar në vend të Matondos, që ka qenë një pikë shumë e rëndësishme, por edhe Telushi është flamuri i kësaj skuadre, kështu që ajo që më bën përshtypje është mos aktivizimi i Hoxhës përsëri. Domethënë, nuk mund sillesh unë të paktën, mendoj që nuk mund sillesh ndaj një embleme apo një Alban Hoxha. Kupton? Mendova se the Hoxha i Vllaznisë. Jo. Flas për portierin e Partizanit. Është vërtetë shumë. Nuk besoj se është drejt kjo lloj. Nuk është fair duke parë derbin. Duke parë derbin që ishte portieri kryesor, titullar, pavarësisht se thanë që Rexhepi u dëmtua, por që Albani zhvilloi një ndeshje shumë të mirë, e ka treguar, por duke pasur Albanin në port, unë besoj që edhe mbrojtja, por edhe ekipi merr një përqindje sigurie mbrapa, kështu që bravo Ledio që e ka këtë pikë, nuk e di, është disa herë që kam dashur ta them, por që vjen një moment, nëse Albani nuk do aktivizohej në derbi, dakord, sepse ashtu e kanë vendosur drejt, po nga momenti që ti e aktivizon në derbi dhe tani e nxjerr përsëri në stol, nuk mund sillesh me një emër si Alban Hoxha të sillesh me këtë. Mund t'ja bëjmë edhe trajnerin. Megjithatë, unë nuk, kjo ishte nga ana ime, nuk duhet merrem fare
se si mendojnë ata drejtuesit e klubit, trajneri apo drejtori teknik, por që për mua nuk është normal. Ndërkohë që skuadrat andin a vinë të karikuara, Partizani që vjen pas triumfit në derbi, Vllaznia vjen pas ati pokeri golash ndaj Teutës, çfar pritet, sot do shojmë gola, apo do të tregojnë cinike, le ta themi kështu, për të marrë në fund tre pikët? Me çka kemi parë, me çka kanë treguar të dy skuadrat deri më tani, kemi parë dy skuadra që nuk mbrohen, dy skuadra që sulmojnë vazhdimisht, dhe sot do të shikojmë një ndeshje të hapur pa diskutim nga të dyja skuadrat, dy skuadra që luajnë në sulm. Trajneri Kolejla na ka treguar gjatë kësaj periudhe relativisht të mirë që ne të kuptojmë filozofinë e futbollit të tij. Na ka treguar që Partizani është skuadër që është projektuar për të luajtur në sulm edhe për skemën që ajo aplikon. Ndërsa nga ana tjetër, trajneri Mir Ljosa ne e njohim prej vitesh, ai është një trajner që rrallë herë shohim që ai të mbrohet. Gjithashtu edhe filozofia DN-ja e skuadrës Vllaznisë, kurse si nuk e kemi parë që një Vllazni të mbrohet, edhe në kryeqytet kemi parë ndeshje spektakolare kundrejt Tiranës. Shpresoj shumë që edhe sot të jetë një ndeshje e mirë. Mungon Latifi, e them shpesh herë për këtë futbollist, sepse ky është nga ato lojtarë që mund të bëjë diferencën në momente të caktuara kur skuadra kalon minuta jo të mirë. Okej, okay, mirë, shkojmë tek Olsi Tujani. Shkojmë tek Olsi sepse është me Tedi Carën. Mirë, sa po t'i rregullohet edhe pak audio, sepse nuk e dëgjoni mirë në studio. Tedi Carës në këtë moment do t'i jepet edhe çmimi lojtari i muajit, apo jo, e diskutuam edhe më herët. Ledio? E folëm për Tedin dhe s'kemi qa shtojmë më tepër. Sigurisht që i urojmë vetëm suksese edhe tjetë nga ata futbolista që do të presojmë që këto çmime t'i jo karikojnë shumë për të dhënë më mirë, apo jo? Të ndimoj dhe ekipin kombëtar, se jo, i ka mundësit. Edhe pse është i ri, i ka mundësit për të... Të çmime Andi edhe pse janë simbolike, besoj e motivojnë një lojtar që t'i japi akoma edhe më të mirë në fush. Pa diskutim, është pa diskutueshme kjo gjë. Normalisht, unë edhe Ledio Pano jemi ish futbollist, kemi luajtur të dy në kampionatin grek. Javë për javë ishte formacioni i javës, lojtari i javës, lojtari i muajit. Me zor prisnim sa të gdhinte dita e nesërme, që ne shikonim jemi formacion të javës ose lojtari i javës. Ledio Pano pak më shpesh se mua është bërë lojtari i muajit. Unë një herë jam bërë edhe lojtari formacion të vitit, kështu që është gjë shumë pozitive edhe për syrin e menaxherëve që vinë shikojnë në ndeshjen Laçi dhe që shikojnë futbollistët, pa diskutim, shikojnë edhe Xhixhin që ka qenë lojtari më i mirë i muajit tetor. Edhe Skuka lojtari më i mirë, shpresoj që edhe Cara po ashtu, po ka edhe futbollistë të tjerë që kanë bërë shumë mirë ku normalisht në të ardhmen, muajt e ardhshëm, pa diskutim, nëse do të shohë Oversport arsyeshme ta vazhdoj këtë nisëm, le ta vazhdoj gjë shumë mirë. Unë besoj që është një motiv, është një motiv që mund t'i japësh edhe lojtarëve të tjerë për të munduar për të rritur cilësinë, pse jo të dali edhe jo vetëm lojtari i muajit, por edhe lojtari i vitit. Më që po flisnim, Andi e thaj që ndikon edhe për oferta që do të vinë. Për Skukun ka ardhur disa oferta, edhe pse drejtori sportiv Marini ka thënë që vetëm një e tillë e çmendur mund ta largojë Skukun nga Partizani. Jemi mësuar tani me deklarata të tilla, kështu që në momentin që vjen një ofertë e mirë, pse jo? Prandaj edhe futbolli shqiptar duhet të rritet me këto aktivizime të lojtarëve duke shkuar aq më tepër, përderisa e kërkojnë edhe ekipet të Series A apo Serie B. Paralelizëm me këtë që ju keni thënë, nuk kam dëgjuar deklaratën e Marinit, pa diskutim. Kjo deklaratë, një paralele që mund të bëj, është arsyeja ndoshta pse Regi Lushla pas ka preferuar të shkojë tek Tirana, që i shet futbollistët e saj edhe në mërkatën dimërore, por edhe në mërkatën verore, si të shni e pam, nërsa Partizani, kur drejtorit thot duke shesim, thot një futbolist që ka premisa që të vitë bëjë mirë edhe shqitem, edhe prap, kjo është ajo që mendoj që nuk është pozitive përsa i përket Partizani. Unë mendoj dhe besoj që Partizani i bëri ofertën e saj, i bëni... Jo, ofertën e bëri, po që s'ka pranuar lojtari. Po s'ka pranuar, sepse ashtu e ke... Ndoshta është edhe kjo një motiv që... Ashtu e mendoj, jo, nuk besoj. Që drejtori Tiranës i shet edhe ndimër. Po, nga momenti që ti... Është paradoksal, është... Nga momenti që ti shikon lekët, pastaj ikën sensi i cilësisë në ekip. Unë besoj që Partizani
së bashku me Skukën, do vazhdojnë deri në fund dhe duhet ta forcosh ekipin në momentin që ti je i pari dhe lufton për titull, sesa të heqësh lojtarin më të mirë, pavarësisht se legët mund të jenë ose kontratat janë të rëndësishme. Megjithatë, nuk besoj që të kishte ardhur ndonjë ofertë kaq e mirë për Skukën edhe të mos të lejonin, se nuk besoj që nuk do ta lejojnë për të shkuar, por mendoj që nuk ka ardhur oferta e dur edhe... Ndërkohë, sa i përket kësaj ndeshje, kur flasim për statistikat në sfidën mes Partizanit dhe Vllaznis, mbi zotërojnë barazimet. Pra po ta shojmë në 10 takimet e tyre të fundit, 7 të tilla janë në barazim. Do të kemi të tetin sot, apo jo? Sigurisht që Partizani është një ekip që edhe shënon, por edhe pëson. Po. Vllaznia ka oscilacionet e saj. Na ka treguar që edhe në momentet e mira të saj, ka psuar. Në ndeshjet më të mira të saj, ajo është ndëshkuar. Pra, nga momenti që kryesonte, ajo ka kaluar në disavantazh. Pra, janë ekipe të cilat luajnë futboll bukur, dhe të kënaqin me lojën e tyre, gjithmonë ndeshjet ndërmjet Partizanit dhe Vllaznis janë zhvilluar të bukura, janë të rese, por që është era e parë që Partizani dhe Vllaznia luajnë në stadiumin e Partizanit. Kështu që edhe ndoshta dhe fusha që është sintetike, ndoshta mund të ketë atë përqindje të vetë të minusit, por që besoj që do bëhet një ndeshje e mirë nga të dyja ekipet dhe të fitojmë më i mirë. Fitojmë më i miri, do të shohim se çfarë do të ndodhi për 90 minuta në sfidën mes Partizanit dhe Vllaznis, ndërkohë që Tedi Carën do ta kemi në përfundim të kësaj sfide për t'i dhuruar çmimin, ndërkohë që mos harrojmë që në përfundim të ndeshjes do të kemi edhe futbollistin e kombëtarit shqiptar Armando Sadikun. Rikthehemi në Tibo Gol pas përfundimit të 45 minutave të para. Stover Sport e Tipe, përshëndes të gjithëve, mirë se vini drejt presidentit nga stadiumi Partizani. Këtu në kryeqytet luhet superndeshja e javës 16, Partizani Vllaznia. Pse jo, din klasike kjo. E futbollit shqiptar do të jetë Partizani në këtë ndeshje të sotme, do të kërkojë që të rikthehet tek fitoria. Mbylli vitin me një fitore të madhe, mundi Tiranën, e cila sot u përgjigj me një fitore ndaj Laçit dhe për momentin ndodhet në kuotën e 28 pikëve. Një pikë larg Partizanit, duke i ushtruar jo pak presion. Vllaznia është në vendin e 5 me 22 pikë, teksa do të provojë sot që të ngushtojë edhe më tepër diferencën me Partizanin, por pse jo edhe me Tiranën për të ngjitur në vendin e 3. Gjithçka duket gati, topin e parë do ta luajë Vllaznia me Kainën, shumë fat Partizanit, shumë fat Vllaznis, nis superndeshja e javës 16. Hakaj. Krosi ti me kokë goditja, ka lërguar e Neo Bitri, mjaft mirë kapiteni Partizanit. Mund cita një shkëllqyër dhe goditja, Hoti! Bërë një super pritje, Zogovic, në minutën e 5, kërsenon Partizani me Angel Hotin. Vjen krosi i lartë për në zonës me kokë goditja. Artit Hoxhaj, ndalë Recepi, rezikshme Vllaznia, tjetër mund cita një. I fokusuar tani dhe trajneri Silvino Doriva dhe Zabaleta. Në kraun ti djath, Erin Bulku levizet shumë të tani tek zona. Krosi tek shtu dhe parë, largon Bitri, betet atje me Nsaha dhe Adroj. Arivoda, një uret zonës, goditja, shej! Ndal Recepi, e dobët si goditje me gjithatë momenti vështirë, përsëri tek skuadra e Partizanit. Starti, minutës e 20. Edhe një tjetër krosi malës. Brenda zonës me kokë! Një super pritje! Recepi e çon në goditje nga këndi. Rasti më i mirë për Shkodranën në minutën e 24. Flirtojnë realisht me golin. Mundi tani për Hoxhaj, është i vetëm gjithë Hoxhaj. Hoxhaj vonohet, godet! Jashtë Ardit Hoxhaj. Sa pranë golit
është skuadra Vaznis në minutën e 28. Ja Droj tenton një kundër një për Ballhakaj, topi i dhënë në zonës. Carak vjen goditja Rapaj. Ka duar trokitje, minuta 40. Më në fund, një tjetër tentative Partizanit e dyta, pas asaj të Hotit në minutën e 5. Ndërkohë që është me shumë raste që përdoruar nga Vllaznia, çfarë nuk shkon me finalizimin. E mira them drejtë se kemi prodhuar loje dhe kanë ardhur edhe raste, pavarësisht se ndoshta nuk kanë shfryduar si duhet. Urojmë që edhe pjesën e dytë vazhdojmë me të tillë loje, por të jemi më të përqendruar përpara portës. E prisnit një nisje të tillë me kaq shumë raste për shënim? Po, pa diskutim që po, jemi përgatitur mirë, kemi bërë shumë shërbime, një mini fazë disa ditore, kështu që ishim përgatitur. Po, Bruno, çfarë po çfarë po ndodh? Shumë raste Vllaznia pse po vuan Partizanin në këtë pjesë të parë? Jo, nuk është se po vuajm thjesht, po mundohemi të nxitojmë çik lojën për fazën përpara për ta ndërtuar dhe kjo mendoj që është problemi jon. Duhet ta qarkullojmë më shumë topi dhe ta marrim ndeshjen me qetësi. Ka që shumë raste të Vllaznisë ju shqetëson kjo apo çfarë duhet bëj Partizani për ta riparuar pjesën e dytë? Po normal, raste të shqetëson. Besoj pjesën e dytë thash duhet ta marrim më me qetësi dhe të luajmë pak më lart dhe të mundohemi topi të anëzirëm me shkallëzim. Ka përfunduar në barazim pa gola pjesa e pare sfides mes Partizanit dhe Vllaznis, shumë raste, por deri më tani asnjë rjetë e tundur. E komentojmë atë se çfarë ndodhi në këto 45 minutat para me Andi Lilën. Andi, pam një Vllazni që ishte më sulmuese, më kërkuese për golin në këtë ndeshje. Për para se të flasë për Vllaznin, do e të thojë dy fjallë për Partizani. Është java 16 më zgaboj dhe ngresimin tim është pjesa e parë më e dobët që kam pa në erë Partizani. Nga mënyra se si ajo po luan, nuk po arrin të ndroj 3 ose 4 pasime të rrjedhshme, por Vllaznia është gjatë gjithë kohës në presion të vazhdushëm. Partizani nuk ka pas pothuajse asnjë moment, përveç se ndonjë goditje nga distanca nga Rapaj ose nga Cara. Pjesa tjetër ka folur e gjitha për Vllaznin, që ka treguar një nivel shumë të kënaqshëm, një skuadër shumë agresive, një skuadër që ka pjekuri, një skuadër që mundohet të ndryshoj kraun si nga majta dhe nga djatha, sidomos me Markun që po luan mjaft mirë në të dyja zonat, që e shikoj edhe në fazën defensive, që vjen deri në vijat e para dhe rrëmben topa, ku i jep një dorë mjaft mirë skuadrës së Vllaznisë. Është një ndeshje e luftuar, por që flet vetëm për Vllaznin që ka pasur disa momente shumë të mira për të gjetur golin. Normalisht u akordua edhe një 11 metrësh, por pozicioni jashtë loje në këtë rast i erdhi për 7 dhe fatit Partizanit që nuk u ndoshkua, sepse nëse do kishte penalti do flisnim ndryshe. Por nga ana tjetër, pjesa e dytë mendoj që trajneri Kolela do ndërhyj si në gjendjen e futbollistave, por do ndërhyj edhe në zëvendësime lojtarësh pa diskutim, sepse mendoj që në mes të fushës do kemi zëvendësime, por edhe në repartin ofensiv mendoj që mund të kemi dy zëvendësime të njëjtshme, sepse me këtë Partizan në fushën e saj kundra Vllaznisë do të kërkojë fitoren, duke parë dhe skuadrën e Tiranës që sot fitojnë Laç, është do të bëhet ajo që e tham që është problematik për Partizanin, kur sot mësoj që Tirana ka fituar, ndërsa nga ana tjetër si në ndeshjen kur Partizani ka humbur kundra skuadrës Laçit, sigur ka humbur kundra skuadrës së Erzenit, por gjithashtu edhe me Egnatin që u mund 3-0, nuk e mbaj mend që skuadra e Partizanit mos bëj 3 ose 4 pasime të rrjedhshme dhe kjo është një problematik shumë e theksuar e kësaj skuadre në ditën e sotme. Ndërkohë pak më herët po shikonim edhe një rast tandi ku u akordua penalti, por më pas u rishikuar nga VAR dhe u anulua për pozicion jashtë loje. E shohim edhe një herë për ta komentuar këtë rast. Dora e hapur, është arbitri Bajramaj ka vepruar shumë drejt, por sipas VAR-it është në pozicion jashtë loje Herald Marku dhe penaltia e akorduar nga arbitri kryesor Bajramaj nuk ishte e vlefshme. Mirë, ti the që kishte shumë raste nga Vllaznia, do të shohim një të Kainës dhe Rexhepi aty është treguar spektakolar me atë pritje. Ka bërë disa pritje decisive sot. Me kokë nga fare pranë portës.
sulmon vazhdimisht skuadra e Vllaznisë nga krahu i saj i majt. Në këtë moment një krosim me këmbë nga krahu i majt me këmbën e djathtë dhe Malaj mos gaboj që rrezikon Kajna. Kajna është një futbollist shtat lart, shumë i fuqishëm dhe është një armë për Vllaznin që e ka ndihmuar shpesh herë të skuadrës, sidomos në ndeshjen kundra Tiranës ku ai shënoi një gol mjaft mirë dhe fitoi një 11 metrash dhe Vllaznia fitoi në kryeqytet një ndeshje shumë të rëndësishme. Në vlerësimin tim, Vllaznia i ka pasur të gjitha mundësitë dhe një rast tjetër. Që Hoxhaj, Hoxhaj është faqet i vetëm përballë portierit Rexhepi, por ja është ky momenti. Dhe pasimi i Hakajt është një pasim shumë i rëndësishëm. Por gabon Hoxhaj. I kishte të gjitha mundësitë sepse vlerësimin tim sot është një mbrojtës shumë i mirë, shtat lart, por Hoxha është një futbollist shtat shkurtër dhe shumë i shpejtë. Normalisht, por vetëm udhëheqja e topit nuk e ndihmoi në këtë rast Hoxhën që të dilte përpara portierit. Pandi ku mendon se po çalon Partizani që nuk po del dot në lojën e vet? Pa diskutim, ne e themi shpesh, nëse ti kap mesin e fushës, mesi i fushës është burim energjie, është promotori që ti të nis të dyja fazat. Normalisht Partizani sot ka çeduar, sidomos mesin e fushës, por edhe në qarkullimin e topit shikoi që sa herë që ata duan që të qarkullojnë, nuk gjen mes fushorët ose gjen sulmuset për me e shpërndar topin dhe lojën me stacione, por preferojnë ose nga pamundësia direkt nga qendrëmbrojtësa ose nga mbrojtësat e krahut direkt për sulmuesin me topa të gjatë. Por kjo është një lojë që se kemi parë shpesh tek Partizani dhe kjo e bën problematike që nuk po ndryshon jo krahun, por nuk po ndryshon dy ose tre pasime, katër pasime radhëzi nuk i numërova në asnjë moment. Ne thamë që mund të ishte dizavantaj fakti që Vllaznia nuk e njihte fushën e Partizanit, por nuk po na rezulton kështu apo jo. Ka një koncept, të gjitha skuadrat të Superligës shqiptare pothuajse zhvillojnë përveç Erzenit Shijakut, zhvillojnë stërvitje në bar sintetik gjatë gjithë javës dhe nuk është asnjë lloj problemi që edhe në ditën e ndeshjes ti të luash në bar sintetik. Problematika do të ishte që nëse ti stërvitesh në bar natural dhe në fund javë do luajnë sintetik. Pra, domethënë muskujt ndryshohen. Të dyja skuadrat stërviten në kushte të barabarta dhe është një ndeshje që nuk ka përveç kësaj ne në këtë sezon, në këtë kampionat na ka treguar që faktori fush nuk ka rëndësi fare. Mirë, e shohim se çfarë do të ndodhi në pjesën e dytë të këtij takimi dhe rikthehemi përsëri në Tibogol për ta komentuar dhe për të ndjekur edhe deklaratat e trajnerëve. Provon Rapa nga distanca, Zogovic. Dal topin, minuta e 49. Për këtë fazë të dytë. Ndërkohë mundësia është kërcyer tani, vrapon Mala. Rexhepi mbrin përpara tij. Kontrollon topin. Një diagonale vërtet shumë e bukur, mjaft e rrezikshme. Cara, provon portën. Cara! E ka gjuajtjen, e ka të goditje. Ka shënuar kundër Kuksit. Krosi lart për Nazorus me kuk, Maget! Vjen nga stoli, për të kaluar Partizanin avantaj, Maget! Minuta 62, Partizani 1, Vllaznia 0, kalojnë kështu në avantaj të kujtë, e çuditshme. Por ndodhë në futbol, Vllaznia nuk shqyton rrasën e saj, Partizani rikthehet në pjesën e 2, dhe godet kështu me Maget. Lëvizja e Kolelës i jep të drejt, Maget qon topin në rjetë. Duke lënë pas një kujtim të hidhur. Cara. Murata, një top për mesazh, i lirë Maget, e ka shërbyer në qendër. Maget! Pran dy golshit. Maget Geje. Doktor topi rrezikshëm. Do të fluturimti e Malës, pozicion shumë i prirët, rrezikon Vllaznia. Minuta 73. Titull Mala. Do të portën do të më qartë. Kjo çopa një cross i Hakajt, e si Hakaj. Edhe një herë tjetër kjo goditje potente! Jonuzi! Barazon shifrat 1-1. 1-1 Jonuzi. Një super gol. Minuta e 76 realizon Jonuzi i harruar i lirë në cepin e portës e kaçuar. Partizani 1, Vllaznia 1.
Tjetër topi umbur tani rrezikshëm. Heric kthesa Çoba, godet Çoba! Në fes Shkodranët. Minuta 90 për mbysje në stadiumin Partizani. Nga 1-0 në 1-2 shkojnë festojnë tek tifozët e tyre. I goli Çobës për mbysje madhe. Nga 1-0 në 1-2 realizon Çoba, edhe ky i ardhur nga stoli. Festa e jashtëzakonshme. Tujani nga stoli i Shkodranëve, gjithë kanë hyrë në fushë thuajse. Janë gjithë në fushë, janë gjithë në këmbë. Festa e jashtëzakonshme për këtë përmbysje dhe duket sikur Shkodranët po justifikojnë dhe po marrin hak ose revansh për atë ndeshje të fazës parë. Zekolli provon me të djathën jashtë vetëm për pak. E djatha e Zekollit në minutën e 93. Dhe vjen këtu, fiton me përmbysje Vllaznia, ashtu si që bëri Partizani në fazën e parë. 1-2, një fest e çmendur e stafit e Mirel Josës që largohet kështu drejt dhomave të zhveshjes. Suar pavarësisht se ishte një goditje e fortë, por portieri besoi ndoshta ka një. Si të duken këto zvendësimet, Ledjo? Skuka dhe Atanaskovski që morën vendin e Telushit dhe Buxhelajt. Po nga momenti që Telushi doli nga loja, unë besoj që pa diskutim, jo, nuk e kap, po që duke hequr Telushin, pavarësisht se nga dëmtim apo ne e pam Telushin që kërkoi, por që aty sigur humbi shumë Partizani. Humbi shumë Partizani dhe pa në një minutë nuk u merrnin vesh se ku duhet lunin lojtarët. Është disa ta herë që ndodh kjo ke Partizani. Kemi parë edhe ndeshje të tjera. Bëhet një zëvendësim dhe pastaj do ndryshoj shumë role lojtarës duke shkuar nëpër vende të ndryshme. Edhe duke folur stafi me lojtarë të ndryshëm ku duhet luajnë. Kjo nuk është ndodh gjë. Nuk e di, nuk është e papranueshme. Mendimi im është e papranueshme. Sepse kur bën një do të përgatitet stërvitje. Po pa diskutim, kjo është baza. Kjo është baza, nuk ka mundësi në ndeshje, në kampionat ti tregosh se ku do luaj, po u bën një ndrim, ku do shkosh ti, ku do shkosh. Është unë mendoj se është e papranueshme, po është e disa ta herë që ndodh kjo anë. Ka ndodhur edhe me Berzinin, sidomos. Po ka ndodhur shumë herë, Futet në derbi. Futet një lojtar dhe nuk din se si vendosin lojtarët. Kështu që nuk. Me që po flistim të zvëndësimet, ama Andi rezultoj që Maget të ishte vendimtar, zvëndësoj Hotin dhe më pas të ndi rjetën. Por më ngjasoj deri diku me shkurtaj nësot, që shënuan, po pastaj patën raste pa fund të shpërdoruara para raportës. Shumë interesante, po bisedoja me Ledjo Panon gjatë kohës, si po shikonim dhe ndeshjen, momentin që trajneri Kolela ngriti në nxemje Skukën, me nësa rriti ritmin dhe realisht fitoj disa minuta më shumë se mund ta kishe futur më shpejt Skukën fushën e lojës, sepse kështu ndodh në futboll. Dhe mendoj që zëvendësimi i Magetit është problemi në një farë mënyre sepse ai shënoi golin, një gol mendoj që mund të ishte edhe i evitueshëm, Smiley mund ta mbyllte pak më mirë, por dinamika ishte shumë e shpejtë dhe i mori kohën. Gjithsesi Smiley zhvilloi ndeshje shumë mirë në vlerësimin tim. Gjithashtu edhe Haka në krahun e majt për Vllaznin, edhe shikoj Vllaznin që ndryshonte krahat nga krahu i majt në krahun e djathtë, dilte shumë lirshëm dhe në krosime. Ndërsa goli i shënuar nga sulmuesi Çoba i sapo futur ishte. Edhe Çoba ishte një zvendësues i Hoxhajt në këtë ndeshje. Ishte një niveli shumë të lartë tek teknik. Në përgjithësi Vllaznia sot ishte e ekuilibruar, domethënë nga minuta e parë deri në minutën e fundit. Repartet ishin afër. Ishte një ekip. Kishte ide. Kishte ide se si do luante, si do kalonte nga mbrojtja në mes fusha dhe sulmi. Edhe sulmet që organizoi ishin të organizuara, domethënë nga krahat, fillonte nga qendra, pastaj dilte prapë në krah me krosime apo rrjedhshmëri. Kishte rrjedhshmëri. Loja ishte nga ndeshjet më të mira, unë besoj, që Vllaznia ka zhvilluar deri më sot. Kemi parë Andi një Vllazni që në ndeshjen e kaluar u rikthye te golat me poker, tashmë mund edhe Partizanit. Mendoni që rritet edhe besimi kështu edhe mund ta shohim një Vllazni që tashmë nuk do bëj hapafalc, pra të largojnë ato oscilacionet që kemi parë gjatë gjithë sezonit? Jo, e kemi thënë shpesh.
këtë gjë, mbi lekim pyetur në trajnerin Josa për këtë fakt, por Vllaznia ka treguar oscilacion në rezultate, ç'është e vërteta. E para, e dyta, Vllaznia është nga ato skuadra që ka potencial, realisht ka potencial, por në tre ndeshjet e fundit, si në Supercup, si në ndeshje me Egnatin brenda në shpinën e saj, si ndeshjen me Krujën, me Kastriotin, është mundur. Dhe vjen sot një ndeshje realisht që të befason dhe të jep shumë shpresë për të ardhmen, por dua që Vllaznia të ketë vazhdimsi dhe ecuri që të jetë aty, sepse është shumë afër vendit parë. Po. Mirë, shkojmë tek Olsi, është me trajnerin e Partizanit Kolelën. Mister, çfarë nuk ndodhi? Çfarë ndodhi sot? Çfarë nuk shkoi? Ke koza nuk janë ato bene oggi. Beh, loro hanno fatto secondo me una partita molto buona e l'avevano preparata molto bene. Mendoj se për mendimin tim Vllaznia ka zhvilluar një ndeshje shumë mirë dhe e kishte përgatitur mjaft mirë. Poi noi secondo me siamo riusciti a trovare delle soluzioni dopo nel secondo tempo. Por ne sigurisht përse për këtë lojë ston kishim disa vështirësi për gjetur disa zgjidhje sidomos në pjesën e dytë lojës. E poi abbiamo commesso due leggerezze che purtroppo ogni tanto ci capitano. Pastaj bëm, në thonjë se dy gabime të lehta që ndodhin në futboll. E forse anch'io ho aiutato facendo una sostituzione non proprio buona, però succede. Ndoshta është edhe përgjegjësia ime për sa i përket zëvendësimeve, të cilat ndoshta nuk kanë qenë të goditura, por janë gjëra që ndodhin. Diciamo che non in quel momento là probabilmente potevo fare qualcosa di meglio. Si sbaglia, si prendono delle decisioni e poi ci si prende anche le responsabilità delle decisioni. Shpresoj që ndoshta mund të mos i bëja këto zëvendësime, por janë gjëra të cilat ndodhin dhe për këto gjëra sigurisht që marr përgjegjësitë mia. Ka zëvendësim që janë gabuar trajneri ose jo duhur. Kishte pozicione riguardo te non è stato quando è andato fuori Telusci ho messo Maghetta a fare la mezzala e Maghetta ancora probabilmente non ha imparato bene alcune cose quindi l'ho messo in difficoltà insomma ho messo in difficoltà lui e ho messo in difficoltà la squadra. Do thoja që zëvendësimi i Telushit me Maghetta ndoshta që për mendimin tim nuk ka rezultuar i duri pasi Maghetta ka akoma shumë gjëra për të mësuar se ku duhet luajë dhe pozicionin e tij që duhet vendoset në fushë dhe mendoj që ky mund të ishte, ky është edhe një prej gabimeve që unë bëra përse për këtë zëvendësimeve. Studio. Ande? Një partizan në pjesë të parë inekzistent fushën e lojës, një humbje që e vështirëson shumë për sa i përket, sepse keni humbur dhe ndeshje të tjera, por me lojë të bukur, me lojë të mirë, edhe me Egnatin që është mundur 3-0, Partizani ka zhvilluar ndeshjet mirë, ndërsa sot ka humbur me një ndeshje të keqe. Është që këmban alarmi kjo për Partizani? E unë këmban e alarmi questa perdita di oggi perché Partizani ha perso anche contro la Egnatia, ma ha fatto una partita molto buona. Ma questa non è una partita molto buona, è venuta la sconfitta. Forse una campana d'allarme per la squadra questa sconfitta. Ma partita di Egnatia quale? Di 3-0. La sconfitta con Egnatia 3-0. È meglio quella di Egnatia di questa? Non penso proprio. Sono due sconfitte. Sono due sconfitte che dopo siano più o non meno meritate, con errori ci sta e le prendiamo come due sconfitte. Poi ogni situazione che non va bene è un campanello d'allarme. Janë dy humbje, pra dy humbje të merituara. Nuk është se ne kemi zhvilluar një lojë më të mirë ndaj Egnatias, por mendoj që janë vërtet këmbana alarmit dhe neve duhet të tashmë të ulemi dhe të mendojmë pikërisht për të përmirësuar sa do shumë në vazhdim. Ndoshta nuk ancora, come ho detto già tante volte, ancora non siamo una squadra forte. Noi non siamo la squadra che ammazza il campionato. Questo bisogna capirlo, non lo siamo. Pra që duhet ta kuptoni që ne nuk jemi skuadra që mund ta vrasë kampionatin. Nuk jemi akoma ajo skuadra e fortë që un kërkoj pra në tjetër në vazhdimsi javë pas jave. La idea di Andy in studio per questa sì. È stata che oggi non solo la sconfitta, ma ti preoccupa il fatto che la squadra non ha gioca bene. Non ha provato. Perché contro l'Egnatia Partizani ha sconfitta, ma ha giocato molto bene. No, ma
in questo senso. Forse vi sbagliate, non è, no, quella è stata la peggior partita dell'anno. Altre volte magari sì. Ma al di là di tutto, senza discutere se uno è meglio o uno è peggio, abbiamo perso, sono stati bravi anche loro. Abbiamo fatto i nostri errori, io per primo, e basta. E dopo sicuramente, ripeto, noi non siamo una squadra che ammazza il campionato, siamo una squadra che giocherà fino alla fine. Per cittadini, per noi non siamo una squadra che può vrasë campionato, noi siamo una squadra che dovrà luftare fino a fondo per titolo di campione. Ledio? Ishte një humbje që dhëmb. Ishte humbja e parë për 2023 dhe nuk e filluat mirë. Megjithatë, jemi në një muaj ku vinë dhe ikin lojtarë. A mendon se duhet të ketë përforcime Partizani në këtë muaj për të qenë i denjë për vazhdimin e kampionatit? Sa kemi në këtë moment aty në mercato Partizani a voglia di rinforzarsi? Basta questo mercato, abbiamo già fatto e detto quello che dovevamo fare, il mercato non conta niente, non è un problema di mercato, è un problema di errori, è un problema di errori, probabilmente ecco una cosa che si può dire è che io quando dico non siamo ancora una squadra forte. Per mercato mendoj që e kemi sqaruar edhe pak ditë më parë këtë që nuk ka të bëjë fare me mercaton, po momentet në cilën ndodhemi ne duhet përmirësojmë dhe të mos bëjmë gabimet që ne bëjmë. Una squadra forte, secondo me, in una stagione, in un anno, vince anche qualche partita dove non gioca bene. Una squadra forte, pra, që do të fitë kampionatin, fiton në ndeshjet edhe në ditë të këqija, pra, në ditë kur nuk është në momentin e saj më të mirë. Quindi ci sta di non essere sempre top, però una squadra che vuole vincere un campionato deve vincere anche qualche partita che magari non merita di vincere o che magari non gioca benissimo. Per noi pra që nuk kemi akoma në top formën ton, por një skuadër që dëshiron të fitojë kampionatin dhe të jetë në krye të klasifikimit, mendoj që duhet mos bëj shumë gabime dhe të edhe kur luan keq të arrijë të fitojë ndeshjet. Poi sono d'accordo che oggi non è stata la nostra migliore giornata, sicuramente. Poi jam d'accordo me faktin që sot nuk ka qenë dita jonë më e mirë. A mund të fitohet kampionati duke qenë edhe me një mbrojtje që poston kaq shumë sepse Partizani është mbrojtja e dytë më e keqe në këtë sezon? Po tra vincere il campionato anche con una difesa che prende tantissimo gol per te. La Partizani non ha squadra che prende tanto. Ho già detto tante volte, lo ripeto, ma purtroppo mi dispiace, do sempre le stesse risposte, ma do le stesse risposte alle stesse domande. Jam përgjigjur, pra jam përgjigjur edhe herë të tjera kësaj pyetje dhe mendoj që do të merrni të njëjtën përgjigje siç e kam dhënë edhe përgjatë konferencave të mëparshme. Sicuramente siamo una squadra che rischia un po' più delle altre. Sigurisht po jemi një skuadër që rrezikon më shumë se skuadrat e tjera. Questo non vuol dire che dobbiamo prendere due gol oggi. Nuk duhet të pësonim sot golja. Quindi, quando dico che non siamo ancora una squadra forte, dico anche questo. Dobbiamo prendere meno gol. Pra, kur themi që ende nuk jemi ancora una squadra forte, përfshi edhe këtë fakt, pra që nuk duhet të pësonim shumë golja. Noi, quando non siamo umili, non facciamo le cose che dobbiamo fare, non siamo una squadra forte, basta. Questa è la realtà. Atëherë, kur nuk ulim kokën dhe të punojmë dhe të jemi një skuadrë e fortë siç duhet të jemi, atëherë ndodhen edhe episodet të tilla. Çfarë ndodh me Alban Hoxhën? E pam në derbi që ishte portieri kryesor dhe e mbajti portën me zero gola. Përse nuk u aktivizua sot? Duke ditur kush është Albani, ëh? Portieri Alban Hoxha, përkë Alban Hoxha gjokato në derbi e non ha subito gol. Che cosa sta succedendo con? Recepi è il titolare. Alban Hoxha è il portiere in seconda. Anche questa è una domanda già fatta, se volete farmela sempre io vi rispondo. Recepi è il portiere titolare, nel senso Alban Hoxha è il portiere. Non penso che oggi sia oggi una responsabilità di Recepi la sconfitta. Non penso che sot perché tu mi sot me che ka qen përgjithësi e portieri të Recepi. Come non penso che Alban Hoxha sia l'assoluto protagonista della vittoria del derby. Sicurse edhe ha fatto una buona partita. Sicurse edhe nuk mendoj pra që Alban Hoxha ka qen është bër protagonist në ndeshjen derbi pasi ka bërë ndeshjen e tij. Albani ka vite që është protagonist ke Partizani dhe është e turshme kjo sjellje ndaj tij e para. E dyta, në ndeshje decisive ekipi do një portier që ka dhënë provat. Me djem të ri akoma nuk është bërë për të qenë portier përpara Albanit. Kja dato le prove, kome Alban Hoxha ke a gjokaton për tante
Questa è un'opinione che accettiamo tutte le opinioni, ma alla fine sono io che decido. E per noi partire c'è un'opinione, per noi gjithë opinionet, por në fund fundit jam unë ai që vendos. Ok, me që opinionet Kolela i pranone, pranone edhe faktin që është vendimtar Skuka në këtë rast që nuk ishte në ditën e tij më të mirë Partizani nuk diti të fitoj? Allora, accettata un kill fatto che Skuka è un giocatore molto importante per la squadra. Noi lo sappiamo, però Skuka è reduce da una polmonite e non sta ancora bene. Jemi të vetishëm pra që Skuka është një forcë mjaft e madhe e skuadrës tonë, por ai nuk ka qenë nga ana shëndetësore mirë dhe pikërisht për këtë fakt edhe sot u aktivizua në pjesën e dytë. Ok, mirë, e falenderojmë trenerin Kolela. I prerë trajneri Kolela me të gjitha përgjigjet e tij apo jo, Andi, e ripërsërita, e thash, i pranon kritika deri diku, por... Realisht është trajner shumë simpatik, që është e vërteta, përgjigjet mbas humbjeve, sidomos trajnerit janë të tensionuar, sepse ne dim shumë mirë se ç'do thot kur humbi ndeshje, por Kolela është gjithmonë aty, është i qetë dhe mundohet që ta suportoj të gjithë presionin mbi vete dhe mos ta kaloj tek skuadra dhe kjo është një armë plus e Partizanit që unë e vlerësoj. Ndërsa për sa i përket pyetjes si Ledi Opano me shumë drejtë i bëri, pa diskutim Alban Hoxha është një portier me shumë eksperiencë, është portier i ekipit kombëtar Euro 2016, një ndër 23 futbollistët e asaj kombëtare historike dhe pa diskutim meriton më tepër respekt, duke parë që në ndeshjen derbi fituan, alibit në futbol dalin, që thonë që ok, nuk kishte shumë punë, por ky është një portier që jo, edhe kishte punë. Edhe kishte, por edhe kishte alibit ishte në këtë formë, por portieri ndonjëherë ne kemi qenë vetë futbollist kur shikojmë një portier që nuk është fort i mirë, mundohemi të godasim nga Porto. Udhëzimet e trajnerëve ne që kemi akademinë tonë, normalisht udhëzimet është godisni të Porto sepse portieri mund mos jetë ditën më të mirë. Pra Alban Hoxha është nga ato portier që të imponon, t'je besim më shportëm. T'je besim në ekip. Por, atë në fund fare, a i që vendos, ja vend në vullën është. Pa tjetër, ne nuk futemi fare të se kush vendos. Sigurisht që vendos trajneri. Ne flasëm atë, bazon me sa i shumë. Ne kemi dëshirë të kemi një, paktën unë kam dëshirë të kemi një portier që është shumë, është prezent, ka emrin, sepse, si pa vezani, që ka emrin, duhet tjetë me potencial. Sigurisht unë nuk them që Recepi nuk është portieri mirë, por që përderisa në stol ke një si Alban Hoxha, kur vi momenti për ta lënë Albanin, atëherë Recepi do ky është mendimi im, ndoshta nuk është i gabuar, po unë këtë më është opinioni im, nuk është. Mirë. Shkojmë përsëri te Kolsi, është me trajnerin e vllaznisë si Josën. Josa, një ndeshje e fituar me gola, por mbi gjitha e fituar edhe me lojë. I kënaqur edhe për këtë fakt? Unë jam i kënaqur se skuadra fitoi, unë jam i kënaqur që lojtarët pavarësisht problemeve që kemi pas po përgjigjen. Dhe do të kemi parasysh normalisht që të fitosh me Partizanin që ishte kryesues këtu në fush, ishte një pozitivitet shumë i madh. Mënyra se si luajtëm pastaj është një diçka tjetër sepse këtu do të i futemi lojës në detaje. Ne filluam lojën shumë mirë, përgjithësi pjesën e parë e patëm non kontroll, duhet të konkludonim portën e Partizanit 2-3 herë mund themi. Megjithatë nuk doli, pjesën e dytë dhe nuk jam i kënaqur me 20 minutat e para të lojës, që ne shumë shpesh humbëm topin kur e kishim ne topin zotrim. Edhe në këtë mënyrë nëse keni parasysh erdhi dhe goli i Partizanit. Por mënyra se si lojtarët ishin përgatit për të lujt, kishin përgatit të vetën e tyne psikologikisht për të përballu këtë ndeshje, ishte shumë pozitive për mua. Studio. Ande? Josa, komplimenta për fitoren e sotme, një fitore me shumë vlera, një fitore aq më tepër në kryeqytet me një ndeshje spektakolare, sidomos pjesa e parë, vllaznia e bëri Partizani inexistent në fushën e lojës. Normalisht ju vinit mbas dy humbjeve, tre humbjeve, një në Superkup dhe dy në kampionat, kundra Gnatës në shtëpi dhe Kastriotit jashtë, ndërsa sot fitoni një ndeshje të madhe, po them,
për sa i përket vlerës që merr kjo fitore, kundrejt vendit parë që është 4 pikë. Pyetja ime për ju është kur do të shikojmë atë vllazni pa oscilacione që do të marrë 3, 4 ose 5 fitore radhazi që të jetë aty ku duhet në kryet klasifikimit, sepse të gjitha mundësit janë. Të gjithë duhet të marrim ato fitore që that ju ande. Normalisht duhet të jemi me kom tok për faktin sepse kemi pas oscilacione, skuadra ka pas probleme, dëmtimesh të cilët nuk janë rikuperuar akoma dhe një dëmtim tjetër që na dori edhe dje me Boshnjaku. Mu më intereson që të kemi lojtarët në tension gjatë gjithë kohës për të lujtë sepse ato e dinë mënyrën se si unë funksionoj. Kështu që nuk do të thotë që u fitu kjo ndeshje sot me Partizanin, edhe çdo gjë sepse unë të njëjtat vlera jap si ndeshjes me Partizanin, qoftë dhe ndeshjes me Durrësin që ne fitum mas një mini krize që ne psum me dy rezultatet që ju i përmendët më parë. Kështu që 4-5 fitore rresht është e vështirë ti bëj një skuadër. Edhe unë do të uroja ti bëja 4-5 fitore rresht, por duhet jemi shumë me këm tokë për përballu pjesën e ardhshme të kampionatit. Normalisht unë e them këtë gjë sepse e mendoj se skuadrën e keni dhe keni treguar ndeshje që keni dominuar ekipet pothuajse gjatë gjithë ndeshjes. Edhe sot jemi në sinkron bashkë që vetëm 20 minutat e fillimit pjesës dytë ishin ato që Partizani bëri diçka, pastaj pjesën tjetër të ndeshjes pothuajse e keni dominuar. Po përveç kësaj unë doja me që sot besoj që jeni edhe i lumtur me për këtë fitore, doja për një batutë me ju, kam dashur me ta thënë edhe më parë. Ju keni luajtur në kampionatin grek, gjithashtu dhe unë edhe Ledio Pano. Sa herë që më dilin intervistë më duker si Angelo Anastasiadi, ish trajneri kombëtarës dhe miki joni i gjithëve për bashkët. Jo, e kam si etalon. E kam si etalon, ka qenë trajneri që më ka trajnuar mua. Edhe kam si etalon për sa i përket mënyrës së funksionimit të një skuadre, jo vetëm lojtar trajner, por edhe lojtar drejtues trajner. Kështu që me që ma përmene Angelo më tashti, du të them që ma përmene me një moment shumë të mirë për vetën time, kështu që për skuadrën, kështu që kur është ai është një njeri që do që të funksionoj skuadra në të gjitha halkat. Kështu që edhe mua ashtu më intereson. Ai ishte një trajner në preferencat e mia, gjithashtu jeni dhe ju një trajner që jeni në preferencat e mia. Se çfarë jemi ne sot Andi jemi në Maja, nesër futemi bin poshtë, kështu që dalim pushim. Duhet jemi me këmbë tokë se futbolli i tillë është. Mirel Urime, në radhë parë gëzuar dhe një vit mbar, suksese. Edhe ju Ledio gjithashtu. E vetme gjë që mund të them sot është që kam parë një vllazni që nga minuta e parë deri në minutën e fundit ka luajtur futboll pa ndryshim ritmi, një ekip i ekuilibruar. Bravo, një nga ndeshjet më të mira që keni zhvilluar. E rëndësishme është vazhdimësia. Se sa herë kemi thënë fjalë të mira për vllaznin, javës tjetër pastaj ka ndryshuar, kështu që nuk po themi asgjë përveç se vazhdimësisë. Kështu është si thonë ju Ledio, edhe unë me lojtarët të njëjtën gjë bisedova në dhomën e zhveshjes mas ndeshjes. Festoni për një 10 minuta i thash dhe pastaj kemi punë përsëri, por duhet dini gjë, qoftë lojtarët që ftuan, që qëndrimi ka shi të gjitha hallkave që përbëjnë skuadrën duhet të jetë i njëjtë. Qoftë fitoj, qoftë hum. Kështu sepse duhet kemi parasysh luajnë dhe skuadrat e tjera futboll. Jo sa ju dha, po. Ju dha sinjale çoba sot për ti besuar ndoshta më shumë. Çoba boni golin, po arrut që çoba humi që humi 5 topa. 5 pasimi i boni gabim. Ha? Bëri golin, po shqyqyr që bëri, sepse edhe ne për atë punë e futëm. Mirë, faleminderit. Urim, sukses. Sukses atë ju, sukses. Është i kënshëm, është i patik gjithmonë.
Mirë, të kthehemi prapë te diskutimi i ndeshjes. Po flisnim, unë ja bëra pyetjen edhe kolegës Ledjo. 18 gola të pësuar për një skuadër që pretendon titullin. Një mbrojtje dobët apo jo është e dyta më e dobët me 4 më pak se Teuta. Mbrojtja fillon nga sulmi dhe sulmi fillon nga mbrojtja, nga portieri. Sigurisht që sulmi që ka bërë 20 gola, sigurisht që është një shifër mesatarisht e mirë. Mesatarisht, se duhet kishte shumë më tepër. Ndërsa të psosh 18 gola, duke qenë në vend parë, tregon që ke mangësi si në mesfush, si në sulm, si në mbrojtje, por edhe në port. Sepse i fundit që mund që e nxjerr topin nga rrjeta është portieri. Kështu që një përqindje sa do të vogël, po e ka dhe portieri. Prandaj ja bëra edhe pyetje kolegës. Sigurisht që duhet parë. Duhet parë porta e Partizanit. Duhet parë shumë komponent në ekip, por mbi të gjitha duhet parë porta. Unë prandaj ja thash, ata janë në vend parë edhe ndoshta se mendojnë këtë gjë, por që të lësh një portier si Alban Hoxha në stol, për mua është Mirë, do të shkojmë përsëri te Kolsi, është me kapitenin e Vllaznisë Erdeniz Gurishtën. Kapiten, një fitore shumë rëndësishme për moralin e skuadrës, për renditjen, po mbi të gjitha një fitore karakteri përballë Partizanit. Është vërtet se është një fitore karakteri, sepse ta kthesh ndeshjen kur Partizani shënon minutën e 60, këtë tregon karakter nga skuadra. Ne besuam deri në fund. Para ndeshjes dy fjalë i kam thënë ekipit, sot vetëm besoni se do fitojmë dhe pastaj flasim në fund ndeshjes. Kështu që zoti fituam, na u shpërblye gjithmundi. Mendoj se kemi bërë një ndeshje më të mirë se Partizani, tham realitetin, po aktin kështu më duk mu mërëna fushet, gjithësi jam shumë i kënaqur për këtë fitore. Je sakrifikuar duke luajtur në qendër të mbrojtjes, po shpesh herë sot kemi parë që të afrohesh edhe në mes fushë për të thyer aksionet, duket se të mungon ajo hapësira që ta jep roli i krahut. Shiko, unë jam një, jo të lavdëroj veten ose ti thurë komplimente vetes, sepse nuk jam mësuar në këtë mënyrë, por karakteri jem, tipi jem është bëj shumë role. Si mbrojtës e djallë, si qendër mbrojtës, shpesh herë para disa vite që jam sakrifikuar edhe para mbrojtjes. Mendoj se trajneri ka një gjallë në ekip dhe kjo është diçka e mirë për trajnerin, sepse në rast mungeset ai më shfrytëzon aty ku ka nevojë. Studio. Gurishta, ju besoi, ishit në djeni që i pranishëm sot aty në stadium, ka qenë edhe trajneri kombëtares shqiptare Silvinho, të motivon kjo edhe më shumë për të bërë edhe më mirë në fushën e blerët që ta marrësh përsëri një ftesë. Po sigurisht që është një motivim, e mora vesh para ndeshjes që do vinë trajneri kombëtares. Është një motivim jo vetëm për mua, por gjithsesi për lojtarët që tregojnë vlera, sepse unë mendoj se kampionati shqiptar ka vërtet lojtarë cilësor që e meritojnë të jenë kombëtare shqiptare. Mirë, ju na tregua se çfarë i that skuadrës para ndeshjes, po pas saj? Pas ndeshjes u gëzuam normalisht, sepse kur vjen kjo fitore me kthim rezultatit, është dy fish knatësi. Ja kthyem resën Partizanit, sepse fazën e parë Partizani na mundi me të njëjtin mënyrë, duke shinuar në të parë dhe ne kthe rezultatin. Por unë kisha besim që minutën e parë se do fitonim dhe arritim qëllimit. Andi? Gurishta, përshëndetje. Kënaqësi që të kam përballë, urime për fitoren, një fitore shumë e rëndësishme sot, sidomos kundrejt Partizanit, vinit mas dy humbjesh kundra Ignatias në Shkodër dhe Kastriotit në Kruj. Në Fushkruj, normalisht kjo fitore është përsa i përket nivelit, është shumë e lartë. Performanca juaj po vjen në rritje, në qendër të mbrojtjes po paraqitesh mjaft mirë, unë e kam thënë edhe në emisione tjera, ndoshta nuk më keni dëgjuar, unë mendoj që ju mund të bëni mjaft mirë atë pozicion, sepse edhe unë gjithashtu kam qenë një mbrojtës i djathë, por shpesh herë spostohesha në qendër të mbrojtjes, por edhe konstrukti juaj për atë pozicion është vendimtar. Mendoj që për skuadrën ndoshta je më i rëndësishëm qendrën mbrojtjes se sa mbrojtës i djathtë. Komplimenta për sa i përket performancës, por unë kam i pyetje për ju. Gjithmonë kemi thënë mas disa fitoreve rresht që ekipi Vllaznisë i ka bërë, kemi thënë jeni pretendent për kampion, jeni pretendent për kampion, e kemi përsëritur. Por në ndeshjen tjetër ka qelluar që ju keni humbur ose nuk keni vazhdimësi rezultate. Pse ndodh kjo, Gurishta? Ju jeni kapiteni i skuadrës dhe duhet ta keni një përgjigje. Në radhë të parë faleminderit për komplimentet.
në radhë dytë për sa i përket pyetjes që mbane, është e vërtetë kjo se nuk kemi pas stabilitet në rezultate, por gjithsesi pas dy humbjeve që bëmë me Kastreutin dhe me Ignatin, mos harrojmë se kemi bërë një fitore dhe një loj, super loj, për themi në Shkodër, kundër Teutës 4-0, dhe kjo është fitoria dytë radhazi. Besoj se ekipi tani është rikthyer në shinat e duhura. Për sa i përket pyetjes, mendoj se jo për justifikim, por ekipi po vun shumë mungesat. Nuk duhet qami, sepse një ekip për kampion duhet ketë me shumë lojtar, por kur të mungojnë 4-5 lojtar, besoj se do ketë një kemë të kloja ekipit. Dhe mos harrojmë se janë lojtar kryesor, si Latifi, kemi dhe dy qendrëmbrojtësat, si Juric dhe Bulatovic, shpeshherë kemi pas dhe mungesa të tjera. Kjo që besoj se ka qenë kjo një ndër arsyet. Unë mendoj se po të jenë gjithë lojtarët në dispozicion, ekipi do jetë shumë më i fortë. Krisa, ka një problem të vogël për sa i përket kampionatit që sapo vjen edhe ngushtohet, do keni ndeshje çdo 3 ditë. Nuk besoj që e keni këtë informacion dhe ju thoni mungesat. Imagjino kur ndeshjet shpeshtohen, mund të ketë edhe lodhje fizike, por edhe dëmtime. Pra si do ja dilni ose si e mendon Vllaznin, ecurinë e Vllaznisë gjatë kësaj periudhe? Është vërtet kjo, sepse tani futen në ndeshjet e kupës dhe ndeshjet do jenë shumë shpeshta. Të martën kemi përsëri ndeshje, pastaj është ndeshja me Laçin përsëri shtunën. Dhe duhet kemi forca që të rivalizojmë jo vetëm në kampionat, por edhe në kupë. Unë besoj se gjithsesi lojtarët duhet të ketë besim, sepse edhe lojtarët që justifikojnë, lojtarët që mungojnë kanë shumë vlera. Edhe lojtarët e rije kanë justifikuar shumë mirë mundësinë që i ka dhënë trajneri, si Smaili, si Ali Voda, si Çoba që u fut dhe shënoi gol. Pra vetëm thjesht duhet të kërkoj ekipit që gjithsesi lojtarët që jepet mundësia, besojnë që ai ka vlera dhe ta justifikojnë në mënyrën më të mundshme fanidhen e Vllaznisë dhe atë mundësi që jepin fushën e lojës. Kjo është e vetmi mënyrë që kemi për të ecur përpara. Gurishta, e dëgjojmë shpesh Mercaton që Mercato hyrse, çfarë lojtarësh do të marrë Vllaznia. Por unë kam një pyetje drejt për drejt për ju. A keni pas oferta gjatë kësaj Mercato dimrore? Ju personalisht? Shikoj, bazojmë duke parë dhe grumbullimin tuaj në ekipin kombëtar, por edhe performancën edhe të sezonit kaluar, por edhe këtij sezoni që keni bërë performancë relativisht të mirë. Bisedime kam pasur gjithmonë, por ofertë konkrete unë e quaj atëherë kur vjen një shkresë zyrtare apo një ofertë zyrtare në klub. Ato bisedime që janë drejt për drejt me mua, unë nuk e quaj asherë oferta konkrete, sepse në për momentin kam kontratë me ekipin e Vllaznisë dhe në rast se një ekip tenton që të marrë mua tani apo do të thonë tani se në verë marrën kontrata, duhet bisedoj me klubin, jo të bisedoj direkt me mua, sepse në këtë aspekt nuk kam lidhje dhe nuk mundem si të shkputem. Duhet paguajnë te klubi dhe pastaj unë të jemi lirë. Kam pas bisedime drejt për drejt me mua, por nga ana klubit nuk e di se mund të ketë pas ndonjë ofertë. Gjithsesi unë të uroj suksese dhe me Vllaznin sidomos, sepse ne të duam kampionat shqiptar. Por për karrierën tënde normalisht shpresoj më e mirë. Shumë faleminderit tani. Mirë, faleminderit Gurishta, një suksese. Nisa, kam edhe unë një ngacmim të fundit. Drejtuesit kanë biseduar me Bekim Balin dhe presin një përgjigje. Ti si kapiten e ke kontaktuar Bekimin, ke folur me të dhe a e prisni në skuadër? Me thënë drejtën, me Bekimin drejt për drejt s'kam kontaktu. Kam bisedu me djalin e agjës së ti, sepse e kam shumë shok, e kam pyt. A i më ka thënë që Bekimi ka thënë në rrës rikëthimit në Shqipëri do rikëthejmë vetëm tek Vllaznia, por e shep pak pa mujtur, sepse ana financiare që kërkon Bekimi është pak e lartë dhe nuk e di nëse klubi është gati të plotësohet anë financiare. Gjithsesi unë do kisha qenë shumë i lumtur që Bekimi të ishte rikthyer në Shkodër sepse njihen vlerat e tij, por ato janë pjesë që i përkrasin klubit dhe Bekimit. Faleminderit. Për fare pak sekonda do të jemi edhe me autorin e golit, me Çobën. Okej, Olse. Ndërkohë sa të na vi Çoba, ne do jedhim një sy tabelës së klasifikimit për të parë se si ka ndryshuar renditja aty. Ne e thamë edhe më herët që vjen të kryesoj Partizani me 29 pikë, ndjekur nga Tirana me 1 pikë më pak, më pas Vllaznia në vendin e tretë me 25 pikë, ndiqet nga Ignatia me 24, po duke theksuar që dy ndeshje do të luhen ditën e nesërme, Erzeni 22 pikë, Laçi 20, Kastrioti 18. Vjoj më pas me Bylisin me 17 pikë dhe dy vendet e fundit mbajnë nga Kuksi me 16 dhe Teuta me 14 pikë, por kemi ende sfida për të luajtur. Shohim dy ndeshjet, i komentojmë edhe dy ndeshjet që do të luhen ditën e nesërme. Pra në orën 13 luhet sfida mes Ignatias dhe Erzenit, ndërkohë që në orën 16 luhet Teuta Kastrioti. Kë do të veçoje?
Përpara se të më japësh përgjigjen Andi, shkojmë tek Çoba dhe kthehemi përsëri Polse. Golin e parë të sezonit Çoba e shënon ndaj kryesuesve të kampionatit. Çfarë ndjesie është t'i japësh fitoren Vllaznisë përballë Partizanit dhe ta gjesh golin e parë në këtë kampionat pikërisht në një ndeshje si kjo? Është një ndjesie shumë e mirë, por më e mirë është që i lash fitoren ekipit dhe u afrua më shumë në renditje. Trajneri Josa të komplimentoi për golin, po nuk i harroi ti përmend edhe ato pasimet e gabuara përpara golit. Po, në fillim e filloi ndeshjen me vështirësi dhe pastaj pas golit u lirova pak dhe gjithçka shkoi mirë. Pse duket sikur Vllaznia shënon me vështirësi ndërkohë që rastet i ka të panumër ta përshënim, edhe ndeshjen e sotme u krijuan shumë raste për të shënuar. Çfarë ndodh në metrat e fundit? Ndoshta topat nuk u vijnë si le të themi në mënyrën e duhur apo mungon diçka në manovër? Besoj që kur krijohen rastet është një diçka e mirë, por për mendimin tim ishte fusha, sepse ishte fusha re për ne dhe nuk jina ambjetuar akoma me fushën, por çdo gjë u zgjodh dhe shpresoj të vazhdoj kështu në ndeshjet e ardhshme. Dedikimi për këtë gol? Ky dedikim i shkon vetëm gjyshit tim të ndjerë dhe shpresoj që t'jetë krenar për mu. Studio. Vetëm një ngacmim të vogël, ne i thami Reliosës nëse ka fituar besimin tuaj për të patur më shumë minuta dhe përgjigja ishte ju pat golin, por ato gabimet të ti i pat. Pra, kur do e fitojnë 100% besimin e trajnerit Çoba? Besoj që sa më shpejt jetë e mujtun me punën time dhe me këmbgulljen time, besoj që do arrita fitoj dhe vendin. Andi, kemi diçka për Çobën? Përshëndetje Çoba, Andi Lila. Përshëndetje. Urime për fitoren dhe urime për golin. Është goli jot i dytë në Superligën Shqiptare. Golin e parë i keni shënuar kundra Kuksit. Dhe ky është goli i dytë, por mendoj që ky është më i bukur deri tani. Shpresoj që të shohim sa më shumë të tillë gola. Tani jeni një idalindës 2000 dhe jeni 22 vjeç. Mendoj që nuk jeni më ideali i ri që prisni vetëm të jeni zëvendësues në skuadër, por prapë i ri është, po 22 vjeç është momenti që duhet të marrësh minuta më shumë, duhet të marrësh përsipër më shumë. E mendon dhe ti këtë gjë? Po, është e vërtet kjo gjë, por unë stërvitem për çdo ditë dhe pres momentin tim që të m'jepet dhe unë e shfrytëzoj në sa të kem mundësi. Pastaj i takon trajnerit që të vendosi për ndjenjën e tij. Gjithsesi, shpresojmë që të shikojmë sa më shumë të tillë gol si ky, gola si ky sot. Bravo. Faleminderit. Bravo, një gol shumë i bukur. Faleminderit Çoba, suksese. Faleminderit. Mirë, Andi, për ta mbyllur me superioren, po të pyesja për dy sfidat e nesërve. Egnatia dhe Erzeni është një ndeshje midis dy skuadrave që kanë lënë gjurmë të paktën për këto 15 javë, janë respektivisht në vendin e 3 dhe në vendin e 4. Nesër do të luhet për revansh midis njëra tjetrës, janë të dyja skuadrat shumë të forta. Është një Egnatia që e mirë organizuar, e mirë ndërtuar. Pak i çuditur mënyrën se si ata u sollën me ndryshimin e drejtorit sportiv kur ishte Shtupina dhe këtë pozicion e mori ish trajneri Tetova, ku nuk e di domethënë se si ndodhi kjo gjë, sepse një skuadër që si Egnatia që është në vendin e tretë, një skuadër që me një emër jo shumë të madh, por ka bërë jashtëzakonisht mirë dhe me drejtorin sportiv Shtupina, mendoj që ishin brenda objektivave. Edhe kanë larguar lojtar, kanë sjellë lojtar, kështu që kanë bërë ndryshime. Kjo është pak ndryshime. Duhet me këto ndryshime, vlerësim si e shikoj unë, sepse unë shikoj, unë jam parim, nuk kam asnjë gjë me as kërkënd. Normalisht drejtori sportiv i ri Tetova duhet të shkojë minimalisht në vendin e dytë ose duhet të rinë në vendin e tretë në fund sezonit. Nëse shkon vend katërt do të jetë dështim, si për klubin, si për drejtorin sportiv. Sepse normalisht kur je trajner i parë, unë mendoja që Tetova do të vazhdonte karrierën e tij si trajner, por metamorfoza ndryshon çdo ditë, s'ka si lloj problemi. Shpresojmë shumë që të eci mbar, gjithashtu edhe Ledio Pano e tha që ka ndryshuar disa futbollistë, Delash mos gaboj. Po, është larguar. Është larguar. Vlerësimin tim ky ishte një nga futbollistët më të mirë të kategorisë superiore. Ishte një futbollist që në lojë 1-1 i papërmbajtshëm dhe midis linjave vepronte në mënyrë të jashtëzakonshme. Mendoj që ky futbollist do t'i uli goxha kuotat Egnatës. Ndërsa për sa i përket Erzenit, është nga ato skuadra që ka dhe shpirtin deri minutën e fundit. Unë këtë e perifrazoj me një
si të kemi pas thënë që si gjermanat që nuk dorëzohen deri në fund. Po bëjmë një metaforë. Pra skuadra e Erzenit është një ndeshje e bukur nëse besoj ndeshje e luftuar. Shpresoj shumë që të shkojmë mbar kjo zgjidhje që drejtuesi Ignati kanë dhënë, por mendimin tim është pak e çuditshme. Bledio, ne do flasim nesër bashkë. Unë besoj të vëmë tetovën sepse njeh edhe ekipin nga mënyra se si u ndërtua ekipi në verë, Tetova ishte trajner, kështu që e njeh, bashkëpunimi midis jo, Tetovës edhe trajneri Duro, që trajneri Duro tha janë bër 7 blerë në njëjtin pozicioni, ka bërë të keq Tetova, pra si do bashkëpunojnë që ta rregullojnë këtë? Mirë, do kemi mundësi që ta diskutojmë nesër edhe këtë çështje, sigurisht dy ndeshje që do të luajnë, sepse do të rikthehemi, do të flasim përsëri për kombëtaren. Unë kam thënë edhe më herët gjatë Tibo Golit që sot do të kemi një ftuar tepër special dhe ai është futbollisti Armando Sadiku, i cili aktivizohet me Kartagjenën në ligën e dytë spanjolle. Sadiku, të përshëndesim. Përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Tani ne këtu në Tibo Goli kemi kështu pyetje të drejtë për drejta. Sigurisht që çështja është trajneri i ri, braziliani Silvinho. Ju çfarë mendim keni për këtë zgjedhje? Po mendoj që është një zgjedhje që do të sjellë një energji, një frymë të re ekipit kombëtar. Mm-hmm. Duke pas parasysh nga shteti ku ai vjen, që futbollin e duan shumë. Unë pata fat që luhet Amerikën Latine dhe e njoh kulturën e atyre dhe e di që ka përcjell një energji pozitive në ekip. Mm-hmm. Sadiku, ju e keni pranuar që marrëdhëniet e juaja me ish trajnerin e Direja nuk kanë qenë aq të ngrohta, apo jo? Mund të më thoni se si qëndron e vërteta dhe mendon, është e vërteta ajo fjala që ai ka thënë, Sadiku është shumë individualist? Po, pak... Këshum ka thënë në grumbullimet e para, u grumbullova me trajnerin, pastaj nuk më grumbulloj më, pata disa dëmtime, pata disa gjëra në familje, nuk u grumbullova, pastaj u largua shumë nga unë dhe mendoj që gjithë kohës ai ka pasur në ideja e tij ka qenë që unë kam qenë një lojtar individualist që nuk përfshihem tek skema që ai luante në ekipin kombëtar. Sadiku, e prisnit të paktën një ftesë nga Edireja për këto miqësoret e fundit që u luajtën? Patjetër që kam gati, unë kam dhënë intervista të tjera që kam qenë gati sepse dhe 6 mujorin e dytë nga Spalmas vjet isha shumë mirë, shumë në play-off. Të vit jam prapë shumë mirë fizikisht dhe e prisja që në thrista një qeshorë, me gjithë nuk unë vazhdoj që t'jem në formë, t'jap maksimum. Tani unë drua trajnerit dhe besoj që tani do kem mundësin time. Mm-hmm. Këthe jem pra. Më qanë zemra për kombëtaren, keni thënë, apo jo? Tu që të vjen në këto momente në mendje. Il gladiatore. Andi? Normalisht do doja... E shikoj këtu, do doja të hapja duart dhe ta përqafoja fort Armando Sadikun. Është një nga futbollistët dhe nga miqt më të mirë të mit që kam bërë gjatë karrierës time dhe ndjej me fat që është miku im. Është nga ato futbollistë jashtëzakonshëm të kombëtarëve shqiptare. Është një bashkëlojtar me mua që ndjej edhe pse jam moshë më e madhe, unë jam datëlindje 86 dhe Sadiku 91-shi. Unë personalisht ndjej me fat që kam luajtur me Armando Sadikun, me Ansia Gollin, me Loricanën. Pra janë disa legjenda, Armando është një legjendë gjallë, sepse akoma vazhdon edhe t'jap një kontribut edhe është 31 vjeç akoma, ka akoma edhe 6-7 vite tjera, duke njohur unë atë si futbollist. Pa diskutim vlerësimin tim, unë kam thënë shpesh gjithmonë që Edi Reja gaboi që nuk e grumbulloi Sadikun në ekipin kombëtar. Duhet ta grumbullonte me patjetër, e kam thënë dhe e them. Por ajo që iku. Shpresoj që trajneri Silvinho, një trajner që është që duhet fusi një frymë të re, pa diskutim duhet shikoj tek Armando Sadiku sepse me Kartagjenën në sekunda në kategorinë e dytë spanjolle, që është një kampionat shumë i fortë, ka shënuar 7 gola. Pra duhet të ketë sy te ky futbollist. Unë do doja shumë dhe është do ishte ëndër për mua nëse Armando Sadiku do rikthehej në ekipin kombëtar, ekipi kombëtar do shkonte në Gjermani në 2024 dhe Sadiku do shënonte një gol
kundra Rumanisë, po them. Ai goli me kokë aty që festoni të gjithë, të përsëritej. Na bëri krenar gjithëve, sigurisht, që është nga ato sulmues të kombëtarës që kanë lënë shenjën e tij. Sigurisht ne ju urojmë vetëm suksese dhe rikthim sa më të shpejt në kombëtare, sepse Po kaloni formë të jashtëzakonshme, 7 gola kështu. Vërtet është nga ato sulmues race që nuk të fal. Unë nuk i kam parë statistikat e sulmuesve të tjerë, por mendoj që për momentin nuk e kemi një sulmues që ka shënuar 7 gola deri më. Është pak individualist, tash duhet ta them. Jo, Ledio, ti qen vetë numër 10, po nëse je sulmues dhe nuk je individualist. Patjetër, pa diskutim. Është pak problem. Po, ja që trajneri që ishte nuk e donte individualist. Mendoj që trajneri Silvinho do ketë dhe shpresoj shumë. Nuk e di Armando çfarë mendimi ka për rikthimin e tij në kombëtar. Po faleminderit Andi për fjalët që the. Ti e di që edhe unë dua shumë, kemi kaluar momente të parrushme bashkë. Objektivi im është që jap maksimumin këtu ku jam te Cartagena. Shpresoj që trajneri të vitë më shikoj, sepse ai, siç e tha në intervistë, ka caktuar Zapaletën që të na ndjeki ne lojtarët që luajmë në Spanjë. Shpresoj që të vitë ndjeki, sepse jam me të vërtet një formë shumë të mirë dhe shpresoj që të kthehem përsëri në ekipin kombëtar. Besoj që ide që trajneri, me aq pak sa dëgjova tek intervista që ai dha, besoj që ka përdhën një energji shumë pozitive në ekip dhe unë tashmë këtu në Spanjë jam, ai është pak spanjoll. Dhe unë jam ambientuar këtu dhe besoj që do krijoj diçka shumë bukur në ekipin kombëtar, atë që krijuam ne në 2016. Normalisht më fal për atë, sepse Sadiku nuk mund të flasë shumë për veten. Unë duhet bëj një narrativ. Pa diskutim, unë e di, bazohem edhe tek fjalët e futbollistave në ndeshjet e fundit që mungon grupi, mungon ajo fryma e atëhershme, është pak problem. Pra, domethënë futbollistët janë, ka futbollistë mirë, por mungon ajo ansambli për të formuar grupin. Nëse duam të formojmë grupin, pa diskutim duhen dhe futbollistë të Euro 2016 që formuan grupin, Abrashi është. Pse mos jetë edhe Sadiku, pse mos jetë edhe dikush tjetër që të krijojë frymën e grupit. Armando është nga ato futbollist që punon fuqishëm për të mbajtur frymën e grupit në ekipin kombëtar dhe mendoj që do të jetë shumë e rëndësishme. Dhe shpresoj shumë që të jetë pjesë e ekipit kombëtar. Mungon Armando Broja, kështu që mund të zvendësohet nga një tjetër Armando apo jo? Se jo. Kam 3 Argentina në ekip dhe ato po më thoshin që mungon Armando Broja, do vi Armando Sadiku, kështu që sepse nga që ato argentinasit e ndoqën që erdi trener Argentina, Zapaleta, se gjatë gjithë kohës flasin vetëm për futbol, kështu që sot në dhomë zhveshje i tha që do dalë intervistë këtu tek ju dhe më tha mungon Armando Broja, tani do të flasë Armando Sadiku, kështu që shofim, objektivin që thash është që t'jap maksimumin këtu ke Cartagena, se vetëm me gola, vetëm me kate do të arri. Besoj që do të arri të rikthehem të rinjë. Jo, e rëndësishme është që t'kesh shëndetin, të stërvitesh mirë, t'luash mirë dhe pastaj është në dorë të trajnerit që me golat e tu, me lojën tënde, të jesh përsëri i pranishëm në kombëtarin shqiptar. Pa tjetër, unë respektoj vendimet e trajnerit. 2 vjetë trajneri reja nuk më friti, nuk kam bërë asë një intervist kundër ti. Kështu që unë jam një djalë që jam keshtu dhe vetëm punoj, andi e di shumë mirë. Kështu që... Sepse e dashuron edhe Fanil, përndaj. E jam përshëri. Sadiku, Silvinho ka thënë që do të udhëtojmë dhe do të shkojmë të gjitha vendet ku aktivizohen futbolistët dhe ka thënë që Zabaleta do tjetë aji që do të merret me pjesën spanjole. Qëfar me ndimi keni për ndimësin e ti? Më kam folur shumë fjallë të mirë, atë si të thash kam 3 lejtarë nga Argentina për në ekipin ti. Shpresoj që të vitë më shikoj dhe pastaj trajnerin vetë.
Ndërkohë që aty në kampionat ti ke edhe Myrto Uzunin, atë që po bën ligjin e ta themi kështu apo jo në ligën e dytë spanjolle. Keni folur me të për diçka, e keni pyetur në ndonjë rast për kombëtaren apo diçka tjetër, mund të na tregoni? Kemi fol, flasim shpesh në WhatsApp, këtë kohë në fundi kemi fol shumë se kishim edhe ndeshjen afër. Ai po kalon një formë shumë të mirë, ka Granada ka një ekip shumë të mirë, ka ruajtur po thotë gjithë grupin që kishte në Primera Division, ka edhe këtë vit në Po bën një sezon të mirë dhe jam shumë i kënaqur për të. Shpresoj që të vazhdojmë kështu atë kvalitetin në tabelën e golshënimit në kategorinë e dytë. Në fakt tabelën e kryeson Uzuni apo jo me 12 gola ndërkohë që ju keni 7. Mendoni që do jepni më shumë ritëm të shohim deri në fund një duel shqiptar është pse jo? Do mundohemi, ja. Unë gjatë gjithë jam i kënaqur sepse këtu po luaj rregullisht dhe nëse luaj rregullisht në një ekip unë gjithmonë kam dhënë rezultate ka për gole. Për këtë jam i kënaqur që jam duke luajtur dhe shpresoj që në nesër që kemi të vazhdoj me rin pozitive me gola. Sadiku në fakt, presidenti Kartagjenës ka thënë që ka patur disa oferta për ty, por është e vështirë që të gjesh një nënç të Mirfield dhe ai ka refuzuar ato, është e vërtet? Po, është e vërtet që kur mbyll faza e parë, ka pas një ofertë në Japoni, po presidenti nuk pranoj, por dhe unë në këtë moment që ndodhem familjen time, me djalin që është akoma vogël, nuk kam ndërmend lëviz prap. U ndjem mirë, jam duke luajtur. Thjesht dua ta mbaroj sezonin me sa më shumë gola dhe shpresoj që me Kartagjenën të shkojmë play-off dhe të nitem në La Liga. Kjo do jetë një ëndër për mua e realizuar, një objektiv që e kam. Po shpresoj që të realizohet. Me kë po pret aty në La Liga që të përballesh më shumë me kë skuadër? Po gjithë skuadrat janë të forta. Nesër kemi ndeshje me Huesca. Jo, po them shushke... në La Liga, kur të shkosh në La Liga. Ha, kjo është pytje shumë thjesht. Kush do të donte që të përballesh kundër Barcelonës, Real Madridit, Atletico Madridit. Mu kam pas fat në Levant që kam luajtur kundër tyre dhe kur të jesh, kur do përballesh tyre është thjesht një emocion, një ëndër që bëhet. Ndërkohë që duke qenë se këtu në Oversport pas pak luhet edhe një sfidë shumë e bukur se ajo mes Napolit dhe Juventusit. Ju keni thënë që keni patur ëndër të luani në Serie A, apo jo? Ju ka ardhur ndonjë ofertë? Ju ka mbetur diçka peng? Po Andi di shumë mirë, ne shqiptarët gjithmonë kemi qenë kjo çështja e ekstrakomunitarëve. Kështu që kam qenë gjithmonë afër, kam pasur gjithmonë oferta nga Italia, por ky ka qenë problemi gjithmonë që kam hasur në karrierë, se Italia është vendi më me pak ekstrakomunitar në Europë. Kështu që gjithmonë ka nuk për, domethënë, realitet që të shkoj në Itali. Por megjithatë këtu në Spanjë kam gjetë veten time, ndjehem pothuajse në shtëpi. Jam shumë i kënaqur dhe shpresoj të vazhdoj këtu. Ndërkohë që Oversport transmeton edhe Kupën e Spanjës, Sadiku, mund të na tregoni diçka më shumë sepse ju e njihni akoma edhe më mirë. Ndërkohë që ju jeni skualifikuar apo jo nga Villarreal. Po para një javë u skualifikuam nga Villarreal këtu në shtëpi. Por çfarë presim në vazhdim? Kupa gjithmonë është shumë e vështirë sepse luan kundër ekipeve nga kategoria 3-4 dhe kanë terrene jo të mira, edhe kur vinë ekipe të mëdhaja, gjenë në vështirësi të luajnë këto terrene, që kupa de rej këtu është shumë e bukur, kështu që është shumë e ndjekur. Edhe ka ekipe, do më thënë, që janë të vogla, po kanë ecur shumë në përpara në kupë. Sadik,
Kush mendon se fiton Superkupën si vjet? Real apo Barcelona? Unë jam me Real, që shpresoj që Real. Andi, për ta mbyllur me Sadikun, kemi për të thënë diçka të fundit? Me Armandon normalisht shpresoj shumë që ta shikojnë ekipin kombëtar në ndeshjet e ardhshme dhe na gëzoj se jemi gëzuar me golet e tij, jam gëzuar shpesh. Dhe e pres në Tiranë sepse kam edhe komshi, kështu që na ka munguar. Shpresoj së shpejti do të Mirë Armando, të falenderojmë. Mund vini edhe ju në Spanjë, me që keni Copa del Rey, mund vini edhe ju këtu ta bëni emisionin live këtu nga Spanja. Ki kujdes se do të vi Zabaleta për disa ditë. Ska vëllë, më është i mirë pritë. Suksese. Suksese dhe të falenderojmë shumë për këtë intervist në Tibo Gol. Falenderit Andi, përshëndes, natë dhe mirë. Natë dhe mirë, të përshëndesim. Dhe për të mbyllur të gjithë emisionin... Një sjarim për ndeshjet e nesërme. Sigurisht që Delarsh nuk është larguar nga ekipi, por është duke ardhur në Rinas me datën 2, është bllokuar, janë bllokuar dokumentat, edhe për 3 muaj nuk mund të hyjë. Kështu që por ky është shkaku që nuk është larguar. Do për ta, nuk ka asnjë lloj problemi, ne kemi fol fjalët më të mira për Egnadin, edhe s'ka pse edhe pse shqetësohen për mendimet që ne kemi. Nuk kemi asgjë personale me askënd dhe kemi folur shpesh fjalët nga më të mirat, si për Erzenin, si për Enatin, si për Kastriotin. Por atë që mendojmë do t'i themi edhe do t'i themi me plot gojën dhe nuk do ndikon nga askërkush. Sepse kemi personalitetin ton, kemi integritetin ton dhe askërkush mos çojë me bashkëpunësinë për qen më sa ofertë do jemi patjetër, po askërkush nuk ndikon ke ide dhe mendim. Pa diskutim që jo. Po kur janë gjërat që duan të kanë, nuk është do t'i themi, do t'i themi me të madh, sa herë të ketë pa diskutim. Okej, Andi Lila, më që me Ledion do të diskutojmë edhe nesër ndeshjet, më jep edhe një koment për Teuta Kastrioti, një koment shkurtër edhe ta mbyllim. Vlerësimin tim, Teuta kërkon pik, Teuta është një zonë që jo komode, jemi mësuar rrallë tash këmë Teuta në ato ujra, pa diskutim që është një skuadër që i kanë dhënë tonë i futbolit shqiptar, ka qenë kampion për pare 2 vitesh, dhe me trajnerin Martini ka bërë 2 fitore shumë të rëndësishme, sidomos e në Kukës ishe shumë rëndësishme dhe me Tiranën në Durrës. Ndërsa nesër me Kastriotin, pa diskutim që do të shprehin dhe do të tentojnë, do të shfrytëzojnë faktorin fush, por duke parë dhe Kastriotin nga ana tjetër, është një skuadër që realisht të habit, sepse në ndonjë ndeshje nuk luan mirë, por në ndeshje të tjera, kjo skuadër jep gjithçka, dhe unë kam thënë, ka qenë një nga skuadrat në preferencat e mia, sidomos me trajnerin Çela, që ishte me atë, që bënte atë futbollin e fortë dhe nuk i hapte punë çdo lloj skuadre. Pra, nesër do jetë një ndeshje shumë e luftuar midis këtyre dy skuadrave. Shpresoj të shohim një futboll të fortë. Shpresojmë të shohim lojë të bukur. Faleminderit Andi Lila, faleminderit Ledio Pano, ndërkohë që bashkë me Tibo Gol do të shihemi përsëri nesër për të tjera ndeshje interesante dhe për emocione të bukura. Ja kalofshi bukur.